Majol, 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 majol. Mirë mbrëma, mirë se erdhët edhe në një It's My Love. Është javori, është fundi javës, është shtunë ora 20, në It's My Love me beqarë dhe beqareshat matë një oftë në Shqiptari. Mirë mbrëma dy parve, ju koftë për herë. Mirë mbrëma. Kenate ma dhe It's My Love-it. O, si gjithmonë. Mirë se erdhët dashë. Falemderit shumë. Si e sonte? Mirë, mirë. Antigona, përshëndetje. Përshëndetje, Valon. Për shkelqeni sonte. Faleminderit shumë, shumë edhe mirë. Ju po ashtu. Lull. Mirë, Valon, e lull. Si e? Mirë, faleminderit. Valla, ma mirë Petrin, shto këmishat e bardha se kur përvesh është kaja me do kapuqa me do. Se është po, ti po më këthen, herë morë, herë prapë, kujdi. Herë po më vesh prapë, herë morë. Dhe sot këthej morë më rafë shmi në kipun. Me bo me ta shtigoj ngoj herë me të nëzirë ka kuqë, ja? Jo, se leja. Dhe si ka story që të nëzirë që ajo keqë. Mirë më në përshëndejt e krejtë, se dhe shta mi përshëndejt e dhune. Mish, sonte do t'i analizojmë dy takime, sonte do t'kem debate sa dush për me folë, po zhvillohë në gjarë e këtu në mes të qifteve, po se pari do t'aftojmë një kandidat të ri. Kemi një hyrje të re sonte, është një djalë i ri, vjen nga Prishtina, është 29 vjeqar, quhet Ardian, mbi quhet Sheholli, eftojmë në skenë. Mirëmbrëma, përshëndetje. Përshëndetje, Valen. Përshëndetje, Antigonë. Përshëndetje, Antigonë. Prezentova, po prezentova dhe i herë për publikun, ku shje, që shje. Unë e Mardian Sheulli, jam 29 vjeqar, vi nga Prishtina. Ka morë për këtu gocat e reja këtë, qëllën të kështërsh është me mirë se tjetra, po Agnesën kësha po shef me njufë ma shëmë. Kjo orë dhe që me Agnesën. Edhe këtu tjera të në mira, po ato kësha po shë dëshirë me njufë pak ma shëmë. Okej, ta shohim. Qka punën? Unë punoj në Olbi Mall, profesion jam është kamarier. Kamarier? Po. Okej, na vje mirë. Bakshisha pas kësa duhet? Menazjar kësme. Po, mirë. Pse vendosë më ardhë? Ka po së më ardhë si. Për di që për hatër qikave, po edhe ki mujtë qikat mi thirë në telefon ose mi u shkru në Instagram. Në ryshe është me po këtë. Pisi ofti në aftesh ma në ryshe, po po da shef me orë. Sot për emisionit e patëm një moment si kleshe me Ardianin, unë nuk e disha për kënda shto ardhë, e ka ditë Antigona. Momentin kërë dhe u taku me ne sa ishim të pritë për me shku në emision, u dredhë qashë shumë thash, a ki emociona e të përdorë substancat pa lejume. Më tha që së përdorë e tjera e tjera krejt ato në regull, po mas ju qumë kalëzum që e paska pas për bolë Agnesën, e la lotë të dridhë, qërë? Ko ka konë pulpa të komëve të i bo kështu. Kështu? A të bo të fërkë. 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 Falimderit. Ollë, skena për ju. Qëfar heshtje? Me pastoni e marë për këtë qikat, ka e shullë këtë i këshin rejë shuplokat. Nës për shuplokat? Shuplokat, më da. Po vërejet, po vërejet një dozë ignorance të disa nga kandidatët. Mirë shumë, du të jemi të pruar mish në këto. Mish. Dika nisme në bokeshe dhe me në këto i kem zgedhe në na i dim do se në na vidis kosh në vjek shtu e ku ka artë për këta, jo për mua. E të jë, të jë. Djemë që shini sonte? Konkurencari? Kush do me folë bardhë? Juroj misë ardhjeve, përshëndetje, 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 juve. Pa? Juroj misë ardhjeve. Po do këtë gjali mirë, isha dhe për shtatët, me atë mendimin që e tha, po nuk e besoj. Pse se besan? Po se besoj, Valont. Isha dhe po, së ma mërë mendja. Po me në që e ma jafë, ma i bukër, ma... Jo, jo, së fola për ato, vështë, tash isha dhe për shtatët, po nuk e mendoj. Okej. Djem? Mi mrama, Valon, përshëndetje për stafin It's My Love. I uroj mirë se ardhe këti djali tri. Arbneshit. Arbne... Jo. Ardian. Ardian, apo Ardian, po. Ardian e këzosh. Na kem filoni fistyki, këj ka Arbnesh, Arbnesha, kërsi audian. Edhe, më pëlqej se për shemull e shprejat mendimin e vetë, në direkt në hymje, shemull i pëlqen Agnesa, bardhe pak pu gjelozon, po s'kisha bon, qëtu jetë është. Dhe urojmë bardhe të përflizurën e re, se sot i kanë gjiros flokt. Pak si sa medi, po, pak si binak, po. Ba.
Kaç? Mirë, që edhe unë kom gjërot mjetra një herë parë, ku e më qunë Saba, qëto mjetra. Që qëto më kështë pasë, bo buza qëto. La ule vë la, thash, ku këna konë miliona estetikës, i pas në bo buzë botoks. Por në? Miliona estetikë gjendet për balë postës, mi qëtë mi, është këtu në Prishtinë, ishtë një staf i mrekullueshëm i vajzëve që i bajnë të gjitha ndërhyrjet estetike, prej botoksit, filerave, mezoterapis, laserit permanent, për largimin e qimeve të padëshiruara, po ashtu edhe një farloj lazeri është për me hek të të vazhat, shumë i avansum, në miliona estetik mundin me marrë shërbimet me standarde evropiane, me çmime shumë të voleshme, bëni një terminin e juaj përmes Instagramit, të cilin e keni të afishuar poshtë ekranit tuaj televiziv, unë ju falimderoj, unë jam shumë e kënaqur me miliona estetik, jo vetëm unë, po edhe vajzat. Petrofa. Petrofa, alo. Studio Valiria. Tetrafo e Vranjevcit, apo kodrës së trimave. Për boll. Për boll. Qa ashtu? Një trofe moll, o shijet këtë poble. Dy vajzat mrekullueshme me një salon briljant, gjithmonë për kujdesin, për duken e vajzave tona, për grimin, flok, make-upin, po edhe për grimin e djemve dhe gjithve këto që na duhet në emision. Faleminderit Studio Valiria. Si dhe përveshjet tona që shpesh për shkëlqim, për kujdeset Moda City në Mentoj Center, një butik me gjitha llojet e rrobave, përveç rroba që si teshat punës ndohet s'ka. Halo, jo. Ka dhe me thonë tesha vish për bukë kështo. Po, për shmek, që po thotë. Bojnë shqitje me shumicë, bojnë shqitje online, që dëni me qelë butika e ju furnizojnë, e shumë sendet e tjerë, po mas mirë shkoni vetë aty në prejzaj, pini një kafe poshtë, edhe bleni tesha në alë. Faleminderit Moda City. E kemi pa miqë, dy takime të fundit, që katër takimi kemi gjëru gjësej, sa ishim në vikendin e kalum në Durs. Në këto dy takime është kri dhe mërgimi, është një takimi parë, është një takim për njoftim, po para se më bo njoftimi vesh ka pas insinuata që këta jenë me një lidhje të cilin kanë vendosë mos me quajt lidhje, sepse s'po ju konvenon, qashtu s'po ku për mdo këtë mu, gjithmonë unë mu i mos me pas të drejt, dhe takimi dytë është në mes të skoka këtu ideali, Eltoni, që gjithë jave në dënë Elhamen, si të vjeshe mas dy satëve, bje pishmonë edhe thotë nëllë se dishka so ka shkonë. Po dumë. Kur shkonë lërga për të donë, a për të shkonë, shtu që sonë të promjen për lamë, Elhamen, sonë të ka vendosë më s'ma ardhë, kur të vjetë thotë, i herë konë smuta, shë vjetë thotë, të agja për burë, këmë pasë një darë. Një, kështë e linkë sotë. Të agja i darë, këmë pasë, s'këmë pasë qarë pashku, etjera, etjera. Po, do të analizojmë edhe këtë punën e Eltoni që vjenë kurdan e shkanë kurdan. Këtë në varet për Elhamës, që fëse Elhamë ja thëtë që s'ka mu interesim për Eltonin, jam shilim dhe në Eltonit në këtë emision. Si dhe, pra e dyta në këtë takim është Elhamëja, do të analizojmë takimin pa prezencën Eltonit. Mish, do shkojmë një minut me pa me takimin e kriz dhe të mërgimit, ju i kini pa promë, kur si ka pa këtu takime, kini në YouTube, në këtë linkin këtu që do të delë, bënja follow, subscribe kanalit tonë në YouTube, edhe prek një atë kumonën, ju vinë lajmërimet për çdo video të cilat do të ngarkohen nga ana jonë. Shkojmë një minutë me videon. Kjo është e vërtet. Ka ndodhur një muhabet, nuk dua të përzi personat e tjerë fare asnjë person, s'më intereson vetëm vetja ime dhe ti tani në moment. Unë për mua s'ka lidhje kjo. Normal, jo, për mua ka lidhje. Unë nuk do të përzi asnjë person. Okej, shumë mirë. Për mua s'ka lidhje kjo punë, dashamë thon po thjesht. Kush e ka po, kush se ka po, e she, na po më vesh një pjesë. Në këtë takim cilin do të analizojmë sot, mu mbetët bëgjë me i pytë mas pari qikat për hyrë në e, se që ka më ndoni, si po ju duket. Pysi më Agnesën. Urna? Pysi më Agnesën, them. Agnesën do të pysë të fumit, po pysi më krinë të parën. Asni mendim. Asni mendim. Je ignorante kri? Jam pak.
Je shumë ignorante kri, edhe në takim ke qenë shumë ignorante. Okej, okay, nuk e di mandej po thu publiku, po kryen për shtypjet këshia për mu. Stella? Duke që një sjellshëm, mirë, ishë koftë më barë. Kaq? Se për momentin nuk është... Okej, okay, Elame? Mirë së ardha. Ardhjane, ka emnin shkurt e thirrin e lëton? Inshallah të hecë mirë kartë për Agnesa, inshallah po dirë një qipë, të juroj suksese, që faqë. Faleminderit. Jo, mërë se sira pishmon, tha 5 qikat pëlqenë, tha po special ma veçant Agnesa, pra kam jo ardhë vakti se cilit me lutë, ta, po... Inshallah. Vazhdo një njëtë. Po lëp një djemë të rhi, ndërsa në momenti kur po vini, po i ignoroni. Po lëp një vajza të reja, kur po vini, po i ignoroni. Do të bit djemë e djemë të ri, e vajza të reja dhe do të ju largoj gjithë ignorantëve për këto. Ta keni të qartë këtë punë, ta keni të qartë. Nuk është It's My Hate kjo emision, nuk është është urrejtja ime, po është dashnia ime. S'pa ku një mirëso ardhë një një tjetërit me abo. Urnain. Mirë se ka ardhë, djali mirë po doket, po më vjen mirë që është dikush i Prishtinës të në emision. Faleminderit. Shtoroj sukses. Agnes, tha që ka orë për ty? Mirë se erdhë Ardian. Jo, Alisi Alë shumë valjan. Në prapa s'kena dhe ke pak i heshtën. Sa thu? Na? Së din. Emociu. Ma të gugë, na mas porë më ka vrejt valjoni, pëse kum naj që është të dhe më ka pyt. Pa. E pëse më ka dhe mu? Dhe i tregua që kam emociu, në ma mirë thaf të regaj në mësien. A, okej. Okej. Ki a lo emocione? Aj, kur për shak, njësë në pu. A një këtheu ka bardhi. Fëll. Ka kibla këtheu. Por no? Ka kibla thash këtheu. Malen, a me me fulle në? Por no? I kësha dosht mirësa ordje hyrje së tre. I shola gjenë vejtën takne, i zda gjithë tam. Për e kam një dhorot për Amirin. Se po thët, i luj femnat me kësë që ja hum kusin, e letë nga kalëzën shilin. Te knaqë që femnave të edhe ndurat, të tajtë dhe meshkëve ja keni. Faleminderit shumë, po... Valen kjo e ko takimin sët, i ka këshur ketë femnat, edhe spjecë mas njone në vloa, bëdin. Okej, okay. Vesh ta bëj me dije që prëdhimet e bilbentit ndryshojnë, kjo ka thonë kësët i ki pru jogurt, si a i shto si cimës, unë lypa tomel e jo kësë. Oke, okay. Jogurt është në kokos. Jo mërë sfar të ajeron, kjo ka ketë farë jogurt. Asa ajeron jo, lërë. Ajeron jo është me Nasadin Hoxhën aty. Se dija ki pa, koj fotografi. Mirë, Antigona më kritikoj, tha, si u dha mundësin vajzave me folë për djallin, po e pa dhe vetë se shka mujten me folë qikat. Qikat veç që se ishtimu për la për najonin, atëherë qelen edhe folin. Qëtash edhe Cristiano Ronaldo në mjë pru në këtu, besoj që do ta injoron një njëjtë. Vetllat i pasur. Atë kaçë bojë. Por no? E bojë atë kaçë llato. Veç kria ke ajo që e po spaku, po ndodh shpesh, e sonte ndodhi mu, më shpërthyi, më thonë se nuk po i pëjtni mirë kandidatët e tjerë asnjëherë. Jo, nes. Edhe kandidatët në njëjtën kohë. Po lën nuk fola het se drejt me kalcun nuk kum interesoj me fol se jam tash i koncentruar te çikat, po presorje treja pi çikov, se peshë çite çikat ju me të mropa e që ta shëmë të interesu kështu, për që ta së fulë, asë së më interesu. Në ashtë të fulë mirë lullë, që përdo këtë pipuizmës tonë, po pikësht përshkak që është i koncentrun të qikat, o arë një djali i që mu me të mja marë koncentrimin edhe milion pa qikat. Që shëtha lulli, së më një të shtu që edhe kur do me bo gol të golmani, i herë jenë dolitor aty që duesh me i varrit, e kemi i varrit këta për me mërrit e këto. Duesh me dit këtë punë. Qështu? Gjithësësi, kur hynë i Ardhjani, deshtë mi komendu, kur hynë i Ardhjani, unë i pash djemë, Samedia dhe Bardhi nuk do arë të rokitën. Bile Samedi tonë konë, bëjë këmë ftyra, kam kamera o këto. Jo, në dikun, po seriosisht, gjyshu që kom lau vetin mëro, pa të qikat edhe po më interesant për me, më morë me qikat, qëtash. Se balë këmë këshyri, ja, më boj mirë, me shëshni, ja, kështu, ja, shtu, për shë ketë kanë bo takime se në vena, unë ju me të mëro, pa, qështu. Sa merë, okay. Ti edhe barë dhe si nga gjelozia dhe ka frizura njëti, një i dizë që i një bo, në shka, koktel. Pjera dy që po ma frizura njëti,
Për takimin? Po. E lanë fjallën. Po, të takimi unë ma shumë poshtë, sa me thonë një fillimi, takimit edhe kryesisht e mora ma shumë si edhe përfundim. Kanë një farë menemalsie me zvetës. Mërgimi edhe kry? Po, mërgimi edhe kry, po. Okay. Edhe pëse nashtim, e shë që kanë pëlqim, po thjesht me atë egoizmin e vetë, nuk shë do me thonë, gjithmonë e shë si përfundu në atë pjesë, dyshoj pak të mërgimi, si është ka një farë frige tjashtme, nuk e dija e kod, dikam, jashtë misionit apo jo, se normal kri i tha që unë qa do të baj për ty dhe po që gjithmonë insistoj ke matë pjesën nas jem lidhje, u përdër shumë ajo shpreja nas jem lidhje, kjo do të thëtë që do të jem një mesaj ma shumë jashtë, po. Se nuk shto që ka mërën e misionit, ato pjesë për dire sa e ka pranu kjo një takim, kjo do të mundohet qatë vojtë që e ka për bol, sa do pak me bo për vete, pa marë për asyqë pëse nash edhe kri, tha që ka pak gjelezi pa pos lidhjen, po nuk ka nevoj me shprej, dhe me dhona të shpesh, pëse na, këta nuk pas ka një lidhje, normal një lidhje kriot, pak a shumë edhe me ato gjeleziat e vogla, pa. Nuk do me thonë që të të ketë gjeleziat noja, po do të afro një tjetër me zvetës, e te kjo në boni pak ma shumë e dyshu që mësë është një lidhje tjashme, e ka frikën. Ato, si përfundim, e thashë edhe në takim kur kënë, si qifta shkojnë, po unë e pash ma shumë takim përfundimi, po gjë ma shumë bitë. Një nga e mësë këpo të thojnë, Gjakov? Për takimin, e mërgimit edhe të krisë. Se dim, takimi për u dukte thuti që është një takim mas një lidhje. Na jepshim për shtypjen që diçka ka ndodhë që kamerat nuk e kam pa. Ekzistante një idhnim në mes tyne, një hatërmbetje, e parë sytume. Nuk e kam kuptu pse ajo hatërmbetje, si do mas prej anës Kris, u shifte që është e prekun, duke njoftë natyrën e Kris, e kam pa që ajo është e lëndum, jo ndoshta e lëndume, por e prekun. Po ashtu u përmend xhelozia disa herë, u anku mërgimi që kria po xhelozon. Po ashtu dashja e përmendi që insistun me kallëzu që nuk janë lidhje. E gjithë kjo më ka pru me një mendim që këtu diçka ka për funi. Diçka ka në rëgost. Tash, qka është aja që është në rëgos, unë nuk mu i mi dita la, do të kisha lypë stjerim prej të dyve, me gjithat, unë pa shumë kimi në takimin e tyne, një tërheke fizike të cilën nuk dojnë mi pranu, prej të dy janëve, krija më duket ma e dërzu me se kur, nuk e kam pa në erë krin që i thot një djalit kam qef, edhe ai nuk e thirr, nuk e përfill dëshirat e saj, që ashtu s'pak unë kam kuptu, nëse kam keq kuptu me sqaroni. Zakonisht krija kur nuk i plotësohen dëshirat e ka një farë revolte që e sqegon, por në këtë rast nuk kam mujt mi kuptu pse është ajo revoltë. Për ndryshe, nësë është që këtë takimi parë, që ka pas ka me qenë në takimin e dytë? Lull? Takimi mes mërgimit edhe krisë, do me thonë këtë takim më ka dukë shumë dëshpuz mes të në dëve. Arsua pëse mërgimi është në qëtë moment më ka dukë pak me një malë, po të halon fojnë pak. Po në aspektin tjetër është krija shumë ka ndryshu në paracitin e vetë televizion, se krija nuk është kësi femën që nuk je për një moshkull ose, a mu më ndohë shumë e dëshprume dhe nuk o të dhonë kur gjohë heq. Jete i njëru maksimum, dhe me thonë konkurent, të kisha thonë kri që mu bo pak ma e qelë, thonë të njofë ma shumë, ma ko, ma gjatë, edhe di që shi jeti nga përtakime dhe realizime që i banë, para që i të ju të është ma e qelë, po ta është i shumë e mbyllë dhe shumë për masë, nuk e ditë se, edhe besoj që edhe publiku t'i pengon kjo gjohë, kisha thonë mu bo pak ma e sinqertë dhe ma e qelë edhe ma e dashmë për djemë, dhe onës që shpo të shohë, je krejt tjetër tip. Parë se të japë,
Ki dëshka? Ja, okay. Regull. Pas të jap mendimin tëm, se qësh po sha unë, kësha pas qef për krisa dhe për mërgimit. Shka ndodhin takim me ju dë? Cili dëni me foli pari? Kri? Ka ndodhur një natë më përpara kur ishim pishina, jo pjesa që nuk mëftoj, por që isha më shumë e mërzitur pse nuk më shkruajte. Mbasi është kthyer edhe kur unë kërkova për ta takuar dhe kisha përsëruar një 2-3 gjëra, nuk pranoi të më takonte, nuk pranoi as të më shifte dhe as i gjë. Domethënë as të sqarohesh me mua, kështu që isha e mërzitur. Jemi të fol për atë natën kur tri gocat që janë rendin e dytë, të trijat, po jo se isha e mërzitur se doli, jo se isha e mërzitur se doli pa mua. As Elami, as prej Eltonit, as Stella prej Besmirit, po as Kria prej Mërgimit. Po pse duhet me të shkru kur ju keni pas takime me para? Do të thonë, keni pas një lidhje për para? Jo, nuk ka lidhje. Thjesht kisha nevojë sqarohesha të flisja për një 2-3 gjëra, kaq. A je sinqert me mua? Plotësisht sinqert, okay. Jo lidhje asgjë nuk ka. Çka ndodhi Mërgim? Po takime me Balon. Po kon takimi me zoma të madh, Mërgim, se po kam problemet në isonte. Po kon takimi i parë Balon. E po ta jo. Po edhe dojsha veç me abu me dije krejtve që sa dhe emision në kalum në kritik në athëshni që e në lidhe e në konë në kërë dishka dojsha me abu me dije që se në lidhe dhe se në konë. Ka që ishte kjo? Kuj doshtë me abu me krejtve, dhe? Krejtve, që dojshin, që dyshojshin që e në lidhe. Edhe e bot një marveshja dhe mos të pranojmë që jemi në lidhe dhe të rime një lidhje pa lidhje. Jo, marveshja as pak, s'kena bu marveshje, po thjesht e këna thonë qashtu qyshosht. Po pëlqim kini edhe dilni bashkë. Po, kam pëlqim. Takoj edhe shkruni bashkë. Po, unë kam pëlqim, e pranoj. Pëlqim edhe unë e kam, edhe në takim ja këmë thonë. Kini diçka ma te për përse shkrimet edhe kështu, jo? S'kena. Jo, kur të kemi do ju lajmërojmë gjithve. Do në lajmëroni? Po, që themi që jemi të lidhër. Mirë. Mu dok ma te për si një marveshje prapa kuintave në mes të dyve, që për me vazhdu emisionin, na kemi një pëlqimi cili nuk do të rezaton të bukur para publikut, përshka këtë pëlqimi të Inës edhe përshka këtë reputacionit Mërgimit, edhe përshka këse Kria s'po do me dole e që po i largon njerës dhe po i ndonë. Pëlqimi egziston në fakt. Qka shaune, qka shë baba këtu? Ja, shtu e thamë, në valin, që kina pëlqimi? Po, egziston edhe lidhja, egziston, po Mërgimit nuk i konvenon me e pranu. Atër në qofë se su më konvenon mu, në ta pranon kjo, po së nën lidhe, Valon. Këni bu me marveshe në të shumë. To marveshe, këto aspa... Jemi të sinqert para publikut. Shumë sinqert, jemi të sinqert. Ty jo ka të frigon sepse Krio është e dashënu në kokë e veshën ty. Edhe ty jo ka të frigon ajo dhe e ka do para publikut me thonë që ej, po, ti e të më pëlqy, na muj me pas një lidhe, po... Unë hala nuk jam i gatë që me inat lidhje me bo publike. Qështu po asha unë? A jam të rajtë Mërgim? Jo, shure, Valon. O shte vërtit, veç sa duke të ju më njeni më pak si tip që zdu me njerë mi boha pa shumë shpejt, te kumë cekë më një qënë herë. Për qatë duke soj punë ma kadal-kadal mi shkua, edhe... A i frigosh reagimit publikut, jo, se përtojnë Mërgim ti përshtatë të shmine, nëse jo, me tjetër nuk jo, përshtatë të shpekrim? Une reagoj që shma ndjenë zemra mua, se shka thujnë qertë se kam qaq tragjike, po thjeshtë që ashtu për më thotë zemra që më pak ma kadal-kadal mi bo, pa t'jo me njerë më lëshu allën, se mundet edhe më djek njerë i shpetë. Mi a boj i pytje Mërgimit? Ordnan t'i konë. Një moment Kria në takim të ka vetë, ka pas aty momente që kena mujtë me ledzu diçka në mesreshtave. Njoni pri aty në momente ka qenë kur të ka vetë je mërzitër me mua, je ke këthy me shpejtësin e dritës po. Po, edhe ma ndenë drove për gjigjen. A mundesh me nga të regu që ka je mërzit me Krinë? Jo atë shpjegimin që thaj me mërzitër sepse kjo në takim nervosë. Përgjigja që e kuptum na ke jam i mërzitur me disa gjëra. Jo, çajo kon, s'ka pas çetër përgjigje. Urna? Çajo kon se un bonë pa më mërzit se në takim dilke u deshke
Gjithë unë me bo për në parë, unë me bo pytje, kjo ishke diçka shumë e ftoft, në takim. Mërgjem. Shumë e ftoft se një ditë më përpara ti s'ke folur 24 orë. Mërgjem. Mërgjem. Ka qenë gjatë dy natëve që kemi qëndru në dorës, ka qenë vetëm një natë kur e keni shfrytzu me dalë jashtë hotelit, me bo me shku në muzikë, në koncert. Dhe pikërisht atë natë, djemë që keni lajmëru qikave dhe keni dalë, e diskutu me të tjera emisione. Atë natë dhe më thonë, asë i keni shkru, asë ju keni lajmëru, keni dashtë mushit frajera, shka se nuk e di, mande i kini akuzu vajza që s'ka najtë në përdhoma, që ka po di gjohon, po fakti është që ti, kër e minis me kere, ti ke ardhë me kërë tonin me krinë, vesh me krinë, edhe kër e këthuj vesh me krinë, s'kini marrë dhe dikon tjetër, dhe më thonë rrugën e kini bo vetëm, edhe kini qenë vetëmi që kini hup rrugën. Ja, ka qenë edhe Dardani, edhe këtë që kanë hup rrugën. Po, më kini thonë që edhe Dardani ka hup rrugën, e kemi pyjt pak Dardanin, kërë kom thirë stelen, ku i një, sepse kom e ndu që ka, tha jemi në shpetë, me thonë këta kanë rritë një orë gjysh dy para nesh. Po, Valon. Unë e kam frikë shpëtësin. Kështu që e kena u prugën, si unë konve që në dhe kria, dhe më thonë janë edhe këto, e kam po që e kena me kërë tjetër edhe si një taku. Po, dhe me kërë tjetër edhe në taku tani ketë bashkë aty, ku e kom pritë unë e Dardanin, edhe ju kene esë, unë e kom pritë alo Dardanin, ki Dardanin veç kishë esën mo për Kosovë. Por qatë edhe këna mërina ma vonë. Mërgjem, pse do një krytë të cilin mund është mi pasë në kera dhe kur del pat pakrë? Kush dësa nuk e do një krytë me të cilin mund është me dalë në klapë edhe me të pa tjertë me ta? Pika parë, kur e në njësë për Shqipni, qatë edhe në mëngjes, kemi të jaqit planin kush ku për i për në cilin kera, edhe jam mund edhe ti e kona ty prezent bile që këmë thonën, edhe kjo krija vetë ka thonën Valon të morë me dhe nëjë konë kërë. Po, kemi thënë, po. Edhe e litja ku janë dhe gotë të qikë. Mësë dalin që të lafe që ta që pitë cekë ty një konë vetë në kërë, mirë po sartë kur kush edhe... Dullën fjollë. Atë Valon vetëm edhe diqë kamë. Jo, urna, asë një kërë tjetër që ka pasë në dhe. Gjithë se si në mirë shi të konë me kalë zutë vërtetën dëtë. Po, falendejit shumë. Urna, me sa shirë kjo koni lidhe kryune se s'ka mënësi shamëllë kryja me posa qëmë konfidenca dhe me gjelëzu nëse s'ka s'kam posë në... Jo, jo. O, se pa mundur. O, po jo, ja, pas shirë në sakë, po si një të e po. Këta kanë pëlqim, këta kanë një loj lidhje, por mërgimit nuk i konvenon kjo lidhje në publik. E do një krij të cilin mundet me dalë vete me ta në kerë ose diku ku se shekër kosh, edhe nuk e do një krij me cilin mundet me dalë në klab. Pika të, që kjo është. Atë foli unë e diqka, vetëm saj përket asaj natës. Edhe dhe spajtona me ti Valon, po të ndoja piken. Meren, a pinini që edhe në fjallin Antigones? Urna. Unë e prapë se prapë do të kisha dasht me thanë diqka. Se shumë është përmend që e nata që ka ndalë. Pa. Duhëna mi thanë për hoja hatër edhe për hirtë publikut edhe për korekci. Atë natë kur ka ndalë djemët nuk e ka në marë asë njënë për këtyne që ka. Pa. Më dhe në këtu nuk ka pas që për marë dikën e së për marë dikën. Edhe unë e menoj që djemët e ka në pru qatë vendim për mësë një metë hatëri asë njënës. Ka ndash mi da vajzat për grupit. Kanë mujtë mi martë për pestat. Jo, jo. Unë nuk i kam të mërgimi dhe nuk kam shkojtë me mërgimi pëse s'më kem arti mua dhe nuk jam zëmë për atë dhe e di shumë mirë. Asë nuk kam vajtur të e kam kërkuar hajde dalje. Fare, unë Stella më kam marë, hajde se do dalim, kam hirur. Unë e menoj të shkri, mërgimi ka thruat dhe me këto do dalim. Nuk thash me që ti e idhnu për atë punë. Unë e po foli për publikun. U me ndesë është... Nëse djemët ka ndalë pa qikat, unë e mënoj që këta ka ndasht në fakt një farë mënyre me në respektu neve si produksion, që mas mi marë vajzat e emisionit, edhe mi qitë jashta hotelit, edhe mi qu jashta qytetit, unë e kom kuptu në këtë mënyrë. Ndoshta, jam gabim, po une ashtu e kam marrë. Jo, kështu është. E kanë respektu seriositetin e ustimit tonë duke mos i marë vajzat e emisionit mi largu prej, se me të kalzu drejten edhe të më kishim vetë, a banë mi marë vajzat e medal jashta hotelit, une nuk i kisha leju. Por? Shtu që, nuk më kajmë vetë, kajmë shku pa vetë, por prapë se prapë nuk më kishte ardhë mirë nëse mi kishte largu tana vajzat edhe me mi qu 30 km prej venit ku jam une. Se unë si shani rahat. Sa i përket tash sjeles mërgimit, ju po thani mërgimi, nuk përdo mi pranu publikisht lidhen më krinë.
nëse kria lejon veten, me qenë që si lloj lidhje, atëre bajt me shnet. Po une nuk e besoj kur, që kria me këtë karakter që ka, e lejon veten, që një djalë mi përdor vetëm kur të nalen dritat. Nuk por, e besoj. Por, ta keni parasysh. Tash. Kria është e dashurume. Mund tjetë e dashurume, nuk e mohoj, nuk pa e mohoj. Jo, unë e mohoj. Si do që tjetë, ti e mohon. Okej. Okay. Si do që tjetë, e shof mërgimin si një djali cili nuk donë me lujt. E mërë këtë emision me shumë seriozitet, edhe shof një djali cili ka pranu takim, kë ka thonë që unë ka medal me të gjitha vajzat. Edhe shof që kë nuk po donë mi dhonë shpresat rejsh me kris. Këtë unë e shof, e nështa edhe ndryshe. Okej. Urna, për takim, ma ndihë dhe Agnesa me inën. Po, s'po folën për takim, se për me takimi që shta lulli mire pat sukur me bo me plan, kishe po jedno me kështo. A mo për Shqipnim, anti mun ka thirë, Stella ka full, është të vërtejit. Ka i na orë për Shqipnijës, se unë kam qef mu konfer me kalzu drejt, asë si moj kra kërkuj në asë kur gjonë, mërgimi më ka thonë sa me të po vje kërë me mu. Ka thonë mu se po menoj njerëzit i shka, po më thashe ju me besin kam i shumë. Dhe më thonë si ka lujtë që i publikja, dhe më të kalzu pëse? Qysh? Jo e vetë që ta e di që më ka thonë në pëdy. Jo e kemi thonë po, qështo? A dhe më të kalzu pëse? Pse? Nuk e kalzoj pëse? Jo, do t'i kalzoj vesh mërgimit pëse? O, edhe tjetra diqysh se... Nuk ka bëj unë në vlerësim. Unë diqysh se... I di do se në? Kje puna mërgimit me inën... Te ina diqysh, po më vje keq pe i soj, se gjithë dherë... Oshtë këthy zemrat, mështë këthejem tash puna mërgimit me ina... Po, diqysh, ina po më vje keq pe i soj, se gjithë dherë epizod, gote, ina, nuk pëdia, po të një me shtime zërt me dish mërgimin e qka. Se ka përmën njëri ina në emision. Se di qka. Se kemi përmën da së në takim. Ina ka bo takime me tjera, djallë, kele gjithë dherë sa dush. Po, më diqysh, ta se cili me se cilin takohet, por qëfë si pëlqen në ajoni në fund të zgjedhën. S'kisha pas qef me folë shumë për këtë farë po ti teme, po dhe po foli, po nështë ta bona edhe tepërt. One e di që këta jënë kontë ledhë edhe maherët edhe janë edhe pse e më hojnë. Mërgimi e ka po krinë që s'monet mjë përshtatë me karakteri bënë dhe gjeste nështë ta që si pëlqen këti në edhe o idhnume ta. Edhe ta shi pëlqen me dalë ka një herë kështu me ta, po jo me pas lidhi ma të gatë me ta, adin. Mërgimi e spjegoj shumë bukër, tha ti e njëri me shpirt mirë. Ta po i bëndë do gjeste në publik, po, e që ato i pëngurë. Po, gjeste dhe, ta shë gjeste, i ka nështë ta kria do gjeste që ti si pëlqen edhe s'ka qef me pas lidhi serioze me ta, ka qef vish kështu me dalë ka një herë me ta. E kria, po më vjen keq që ko ka dashërun ta, i shala. Se me tartë keq du të me tartë mirë, kur njëri dashërnuat? Mu po më vjen keq tash, që me po. Okej. Edhe, s'po din, si sho bashkë këta dy, nuk janë tipa që shkojnë bashkë. Koke të vujt ka pa. Edhe kjo pas ka një pa. Jo, s'jam të vujt, se mërgimi ashtë të kështo, i ftaft është me krejt qikat, nuk është që jep diçka ma shumë. Ka qef me dalë, mu lidh me to privat, kështo publik s'ka qef, se kuptaj. A, qasi koke t'ja. Okej, Agnes, qka do ashtë me thonë? Këtu folë që atëherë kur folët të dhëtë vetë për i hire. A jo, mësi këta nuk kam pas qef më nga marë njëve më nga nëzirë për i hotelit, pse ju kanë thonë këty në vëbëhu një gati se kena me dalë? Aha. Ka lujtë e sopit dishka. Nuk ka puna që si kanë marë qikat së Antigona, po jep një arsye një justifikim shumë të mirë që s'ka ndash më nëzirë qikat. Po mas dalje s'ka ndodhë aje që kojnë artë, hadë se s'pjo shkrymë, s'pjo poli mas njënës edhe po e akuzojnë. S'kam pas qef me njofë në i qikë tiranës më ratje, s'kam pas qef me ja prish punë këto, se ta është djemët, po s'do më thonë që kanë dalë veç me qika, kanë dalë edhe me djemë. Pa i tash na qka dojna mujna me menu, për diri sa në kere ka morë krinë me veti pëse se morë edhe atë e pra, qaj pëngaj. Që të pyjtë jem të bua dhe unë? Spo di qaj pëngaj, veç nëse ka dasht... Hajde, fatë. Unë kom qenë prezent atë, to nuk janë lidhe, asë nuk janë të bua lojnë atë, shka? Ti jamon krajnë se e kishak. Jo, valoj jo. To da, mësë bon bese. Asë një asë këna fletë, asë të romat e qikave. Së këna posë qatë shumë qëtash, ne e këna respektu produkcionin.
Edhe kryeposh, kryeposh. Po çfarë do avokatit bën fol? Po çfarë avokati? Jo, avokati se di çka do fol gjatë promos, po është vërtet çka thash. Po jam kronën. Jo, jam të amoj të kronën, është vërtet. O si ti si mergimi, ja keni arritë qëllimin që keni dashur tash jeni të rrek prej çikave. Edhe ku mundoni mi ul poshtë. Jo, si na duhet. Apo se dy të jeni çashtu, dy të jeni ignoranta, apo den çysh. Edhe nuk e pranoni, mundoni mi ul poshtë. Knena pjakona me dalë privatisht me to knena. Valla, s'jena për ditë, po kush janë i mërë jo po s'di. Po ku kina dollë privatisht me to? Po i këfalë drejtë, o vla, më s'ka qoshev. Jo, s'am të kuptu. Së së në malë s'këptan kur rënë. Qëta është e hupa, qëta është adi është ta me thonë. Jo, mërë, po jenë të i kalëzhu shka dinë. Jena të kalëzhu na do të me folë, shka dinë, a qysh të është mjallon ati shka rënë, qa? Vandën aty në ta kemë ka posë. Ta se cili mujnë me nasërvu ka një verzion të vetin lullë, po nëse me kunder fakti i del tjetëri, se më kona shtungojmë na pralla për se cili. Mirë, mazi po folë me na ketë shka dinë, a kalëzëmin, shka ditë i konkretë, se së jam të të morë veç të thu, i na kunë lidhe, i na lidhe, shka dinë të bashkë, hajtë. Shka di? E di që je lidhë me ta. Keni dalë privatisht. Ta thash 100 herë. Ta thash 100 herë. Të kam pëngu gjestet në kafe, kur i ke thonë një ullë me djemës, diçka i ke thonë një idhnu me ta. Që si sene, mos me paskon lidhje me ta, ka i një shkua nejtë, ka hypë në valan, të e vëzit bashkë kërën, së përdi tash qysh, tash edhe në hotel, së një ruj burë, ka të shkani. Kumë pas ke pati që më ka hypë në valan? Qysh? Jena konë mas juve me kerka një herat dhe në sheshit që a bëjshet. Po pranaj e ti ma burje me pranu. Ti po mënosh me ullë posht, apetin. Ti ta ka kojt me dalë privatisht me të më shef të në publik për thuj jo. Së po të kuptaj. Edhe plës mës me paskon lidhje, kjo nuk ish dashur. Ashtu rejt, i nga mërgim që gjatë vozitjes ka pas televizje? Ja, ja, si eshtë. Në volan aty. Vesh pak, e di shumë mirë që këndë po. Kamera mërgimin edhe krinë. Jam të oboj pytje. A ka pas levizje në volan që shpëtho tina që pas ka papi për mas? Ka pas krajnë, ma ka majtë, ma ka kolë krajnë, kjo ma shumë jo. Edhe në volan aty të e kush ka qenë me makinë për para josh? Ka qenë valoni edhe plus e ka... Se ta ka bot disa herë me shmingovca, valoni me ta ka shmingovca? Ma ka bo me shmingovca. Qaj ka bërë? Saher që kini dasht me u putë ose me u përqafu në volan, gjatë vozitjes, ju këmë bo me shmingovca me pas kujdes, jo pëse më kanë pengu përqafimet e juja, po... Faleminderit shumë, valon për teje që i kujdes për neve, veç putë e s'ka pas, atë... Ja, ja, s'ka pas. Jo, nuk jore. Jo, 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 përqafime. Nuk po, përqafime, po më ne kam përqafu, po putin nuk ka pas. Ka përqafu, se unë di mirë. Ose që t'posh këto, prano burë. Po mërë edhe kjo, po vetë në veqikën, pranosh. Veç unë ka ardhë interesant. O, mërgjën, të ardhë interesant. Ju më dhe këtu keshën me valonin, se kër i ka ka shmigovë, që të kanë zirë dora Po. Herve tjera jo, vishë herën e parë se ku të i kom dhesë ka të shmingovë sa tjetu të shka ka ndodhë që i dhe. Kur ta kom bo me gjeshtë e ki di që për di shka për ta bëj, ma ndi ki kuptu atë shmingovë sa ti gëgja shpër. Po dhe ta ne i kuptu. Mira, bënd të shme komentu në që to? Po. Ti e pas ke bo dhe me drita unë kam qenë të vozit sens pas në po. Ti e ko në fundet. Po, unë nuk e pas në po që to. Po. Ujtë minë zonë. E kom dëshmitar Agnesën që ka qenë në makinë. Tash, ti pas ke bo me dorë, edhe pas ke bo me drita, edhe pas ke njëzë shmigafta, edhe këta kokën puth, edhe ju i pas ke... Jo, përqaf, përqaf, jo më po. Mirë, kokën përqaf, edhe ti pas ke po, këtë në regullë. E tash, a mundën mu arsitut, djemë pëse si ka në marë qikat, edhe pëse janë lërgu, edhe pëse si ka në firë në telefon, sepse ti a ke bo... Sepse une... Antigona abdomin zirë djemë të mirë, Antigona abdomin zirë djemë të mirë, për e vërteta është ajo që po thëmë unë. Ju vlerësoni vetë a ka me drejtë Antigona apo unë, publik në shkruni, për vërteta është që mërgimi ti pëlqen kri, kri është të dashënu në po që po, mërgimi ti pëlqen kri se ka po një kri tjetër për e sarfëmi, po mërgimi nuk oj gatë që me dalë për frikës reagimit publikut, rethit, shëshnis, etjereve, etjereve, që këtia të i pëlqik kria. Kjo është të vërteta. Ka qef me pas një kri,
veç për veti pa po të tjerë. Valon, e ki... Ose është qysh po të Antigona, une... Valon, e ki me drejt që kam pëlqim, pëlqim kam. Po thjesht, ti e të bua, alos kam... që me thonë, pëlqim kina me njënë tjetërin, po ma shumë jo. Une nuk e disi, nuk e patjo në takim. A e patjo, a i keni për cilë takimet të Mërgimit. Po. Në këtë takim, Mërgimi ka qenë fare një njeri tjetër. Po. Kë ka qenë defanziv në një farë mënyre. Mu, në fund të fundit, më vjen mirë nëse është liru Mërgimi dhe në qatë mas, që e vetke me bindje, qka, dhe të herë ka vetë qka. E një më ka qenë kria. Nëse kjo e mohon lidhjen që e ka të mësheft, edhe pe akuzoni që s'po dënë me kalzu diqka, i vjenë marre ose qka dijon se qka, që ku është njeri, folmëri kli, ti marre nuk e? Nuk do të ta pranon kryja pa pranu, sepse në momentin që kryja pranon që në lidhje, kryja jep korpen. E kini shumë ka edhe kja dinat punë dhe rrin? Sepse është dashunu në dhejnë vesh, o e nëson, është dashunu me tute që pi hup. Është vërtet, nuk është e vërtet, jo, të betoj, Matiko, betoj. Ti e di që unë nuk e një e kura nuk shtire. Kini marrë në fjallë të mija. Kjo është me ndimit. Jo, da, jo, nuk jam e dashuruar, morë burë. O, Valon, Antigona, unë që se do isha e dashuruar, do e thosha që jam e dashuruar, por nuk jam. Shumë e vërtet, Valon. E pëlqej shumë, e dim se e pëlqej si person. Se në që se do ketë një person që është aq serioz, aq i rregullt sa Mërgimi, apo Besmiri nuk ka. Unë i jam lutur 100 herë Mërgimit. Hajdem tako dhe ka thënë jo për produksionit. Nuk do të lezë shumë gjëra të tjera që unë i kam kërkuar, unë kam dashur, dhe ai nuk e ka bërë vetëm për respekt jush. Kështu që unë e pëlqej si person, më burrë, pëlqej çdo gjë tek ai. A kupton, është shumë i mirë. Se çfarë mosh ti më serioz që na e ke pas afër? Jo, nuk ka lidhje, po shumë i mirë, është shumë tamam. Po veç po homo ose moho, ma mas na e ka lidhje as po. Po nuk jam e dashuruar, a kupton, nuk jam e lidhur. Po veç është mashkulli që mas shumë ti të ka bërë përshtypje deri tash si mosh ti më serioz që ke pas na era afër vetes. Jo, thjesht është shumë i mirë, kaq. Nuk kam fare fjala si gjë me të. Cili ka qenë mazari? Pëlqen më burr, është tamam. Nuk i ka bërë asnjë gjë mbrapa krave, nuk ka bërë asnjë gjë mbrapa me të fut, më asnjë gjë. As para jush. Domethënë ai më shumë kamera nga ju sesa nga mua. Po normal. Ti ndoshta nuk e beson. Jo, normal. Jo. Jam të edukuar në bojën këtu. Antigona, jo edhe të fjalën. Edhe ju kemi thonë gjithëve në ekip që deri tash. Shikoj edhe fjalën që ta Antigona që çuna duan edhe Mërgimi. Jam më të edukuar. Mërgimi edhe Besmia në dy djemë për ma të edukum, dhe e tash ka i kemi, ma të edukum. Janë shumë të mirë, janë nuk e di për mua, nuk e di janë jo për shkollë, po me nojnë për... Edhe fjallën që të dhe sekundë, se Valonin nuk që të të klasë, ma të respektu në nështë asë... Fjallën që të Antigona që po qunat e kam bërë për produksionin, po e kam bërë për juve. Po. Sepse Mërgimi tha unë i vlerësoj shumë, na kanë respektuar dhe Besmiria ku janë, do me thënë Natan, na kanë bërë nuk e di pundhurate, gjë e tillë, edhe nuk duam që ne të bëjmë diçka mbrapa krave. Unë jam i ndihmuar, po ai ai nuk po e cilësoj. Se ju nuk doni me dëgjuar, po se ju nuk doni me dëgjuar problemi juaj. Unë po të them. Unë po të them, ti pranaj vllat ka ardhur në ofici të stomos që doni për produksion. U dhëzën çikat që nuk dhëzën. Do të them, do të them kur kanë ardhur bash me si stoi që thekë po mirë notë që s'ka se s'ka kanë marr. Tash të fol fjalë tjera, po bën. Jo, e keni shumë gabim, jo. Jo, nuk është, e kam thënë unë, ose le kam thënë unë. Merën, dashit më marrë vesh, ka një të full. Unë nuk kam pas mesaje, po, kjo shumë vërtet. Kria s'ma ka përmend, atë në që këna dalë, kria s'ma ka përmend, pse këne dalë, pse e këtë ajo s'ma mërmenja që vërë. Jo, të bo plan me dalë, e pa të bo plan me dalë, pa tani unë në momentet e fundit u largut dhe nuk i moret vajzat. Ajde, shumë një rëzika që e këna, që nuk i mabet. Pse? Kjo është e vërteta. Pse zoma çat vërtet ku e pe detyrë? Se kanë rënë tek në produksion. E be in mos u bën si avokat, seriozisht e kam se s'po të kohë. Për ty sidomos. Se diçka e tulip ti këtë mes. Se diçka e tulip tek këtu se po ki qef krejt me fol me çika, më u mor zemrën tani mu largu për i tënë, po çam me boçe me mos. Tani pe pëlqen alo, mos fol më mirë. Po valo, në shumë kes më thon, janë dille po. Fol më mirë për to se thoj. Edhe pse pe pëlqen alo. Kto kuptoshin kon dille? Kto kuptoshin kon dille, s'kishin shumë me mshef, se në dhomën e çikave janë kon 3. Do thot kufshi rrin kria edhe Stela, Elhome nuk rrin. Kjo kish kallzu. Për edhe unë këtë s'jam. Jo brat, unë na ka di më si me folsen të cilat nuk ti tham. Po lidhen e këtë vetëm. Po, veç diçka dëshë. Ordo. Nëse ban, po ti shumë mirë thau e ke te kështu. Po tash ti, okay, ka lidhë kë jashtë ke të mirë. Po as jo as kush nuk e ka faj pse çet vetin poshtë keq para publikut, se publiki e shohin takimin.
Thojnë që s'po din me femë në kështu kështu ase. Hajde sa me në shtitë budalishtë. Jo s'po foli. Këta shte jo në shka këmë pogë këtë takimet njëjtë. Po që shtu do këtë takimi? Dhe ishë mërgimi diqysh shu njëjtë. Shka del kesh para publikut mërgimi? Shama që këto thojnë ja kanë lije dhe kështu ashtu për mas, ose kurse takim i nërvozust, kështu kështu ashtu. Ose këto se pranë? Se pranën, që si thët lulli. Ata publike e shojnë takimin, jo jashtë. Nuk shumë miru kokosh. E shojnë edhe debatin këtu, barë. Për takimi e valoni njërës, për që s'ka këtu pëlqime, dashni, hatërmbetje, e gjitha ato që i ndodhe njerëzve të rive, qifteve me zveti, ka sa të dush. Për qa që kanë rritmenen, qa që në karuhen, qa që po e bojnë me një farego këtë këtë paracitje, që këtu për delë që do me njësë lufta. E thash fillim të misionit. Kërës i kështë. Mëndaj, abdim pesin. Edhe qikat, Vallaj, këtë pomani e qëndrim, urdo. Edhe për krinë, dishtë ta mi thonë dishka, tash nëse pëlqen burë, dishka e kështu ti. Unë nuk e po hojë për një si person, unë nuk e shka, po të halon në emision me nejtë. Unë nuk e po me hojë. O valoni, se kuptoni këtë pjesë, unë nuk e po hojë atë lojë robit. E kuptu. Po, pra, po nuk jam e lidhur, do që da them që jam e lidhur për ty. E kuptu. Ta them jam e lidhur me unë. Po nuk jam. Ej, zut. Më falë. Ta kimi valon e kumpohën, kam përqenë me zveti, shumë. Ndori fëtashi. A më dokë ta kimi shumë i ftoft. Mërgimi shkeskur për gutë shumë. Ajo ishte slow mosh, shumë ka dali, u largojke. A më përqenë kanë. Besoj që në takimin e... Mërë, mërë... Me folën në dishka për takim, se s'kon kur gjohë kontra krisë apo mërgimit, absolut. E shala takimin e dytë së qarohën ma mirë edhe... Mëra, probleme me përceptimon e me botë kuptima që ka puna. Ky thot është takimi ftoft, ky ke takimi ma nxehtë në herë. Po s'pash o valon se ajo u largoj ke mërgimi, ndalo, fol, s'pash o ti nxehtë unë e dishkane. Largime ka pas prej mërgimit ma shumë. Jo, pa, pëse di pëse minis qëto, po gjelëzon. Po nuk gjelëzoj kur për krinë. Unë edhe është mendimin tem që e pash. Atë që e pash edhe është nuk pa që thotë valonit pa në zemje. Unë s'pash në zemje, kurse ajo u largo ke mërgimi e thyrke, ndalo, fol, hej. E që që kjo ha, hej, ho, fol, që ndalë, që ka është që kjo në zemje. E me kjo, valon, kjo shumë e ftofë. Kjo shumë e ftofë. Me poti, shushës. Pas ka lënë gjelozia edhe tjo. Po shfar gjelozia, ma i far gjelozia e fletë, jo gjelozia. Në s'kom gjelozi. Ta kemi ftofë tërë kur vetë. Si Agnesa ma ta, që që e aje mjështë? Qështu e pash, vëllë, unë e mendimin të me dhe dhashtë, ja ma dhe drejten me fullë. Mendimin të me dhe dhashtë. Urdo, Besmir? Sa i përket takimit, këta falen bi 20 minuta më zga bofësha, a më faktikisht të kur gjos falen, se qatë herë ku bajke interesant me fullë të s'falshen. Që kja dash, që kja që s'pëdojnë me bo publike? Unës në një stendë se kuptoj se... A dhe po mirë mvesh? Po mirë mvesh, po folim dhe sa mos të zbulojmë që e kem një lidhe cilën s'pëdojmë me bo publike. Këtheu për mas, ha fol ti, ju s'po poljun, ha fol ti. Kërja nuk është një person që preton me fol, se kjo fol. Se ne e kina po dhe në takime tjera që fol. Po nuk e di pse e kalzohet në takime ka që ftaft edhe ka që ignorantë, se kjo privat që shto sështë, edhe e kumpon dorë që shoshtë. A më e ke kini mujtë me shfrizu që ata ke... Mos e ke shuftoni do fjallë që i beskri, sepse ka i herë i thot konotacion tjetër. Êshtë shumë e vërtet. Po, nuk e tha për në atë formë. Jo. Shiko, ti ke shumë drejt me të ndën, unë e pranoj dhe vetë që unë kam që shumë mërzitur në të takimit dhe unë i kam thë dhe mërgimit. Ti nuk e faj prazjo, mërgimit është munduar të më përshtatet mua dhe të flase dhe të më dzirin a e fjallë dhe gjithë problemin dhe është ta ishte dhe të kunë. Për një natë më përpara që diskutova nuk kam qefta diskutojnë qinë herë, unë e di që unë e kam fajnë, kam gabuar, por që ka që, paroj. E kom pa takimin mes mërgimit edhe krijes. Nuk e kuptova, a unë është takim njëftus, a ndarës, edhe sa për krije. Ndarës, në më shofë është muatë qëtërirë për tokë shonë. Po le, tane, pastaj ti, këna që, derin sa ba. Qëtë? Po thëmë të folë, une tane ti derin sa ba folë, më standi. Ah, oke, vazhdo folë pra. Sa për krijen, krija vetja po i ke pyqet, vetja këthi ke përgjyqen, se li ke gjallin as me folë. Qysh? Vetja bëjke pyqen, vetë përgjigjit ja këthejki. E se li ke djallë me folë? Po se li ke dhe mërgimi të dashtë me e folë. Kria ka një minutë s'ka folë heqë? Po une do s'kena shë i pashky, ajo i bëjke pyqen, këtu ja këthi përgjigjit, ajo ja këthejke vetë e para. Ku ka qena e pyqja dhe përgjigje që ti e ke parë? A shifsh në video, ka qena ajo pjesa kur... Me një pjesë e pashk. Ajo ja po i pyqet... Po, shumë vërdet, kur mërgimi po më tregon të historin për ato vajzën, dhe unë i këthema përgjigje që i ta që... Po, e di që dhe më zemra, po e dhe kështë
E kum pa krijen shumë të mërzitur atje, dy qysh ju mdi keq, se gjithmonë e vetmume, as nuk i ke mulajt në bazen, dy qysh shumë u ka dhinë, të po pëton. Ku të ka dhinë? Gjatë qëndrimit atje? Po, shumë e vërtet, se dy qysh vishë e tërheqër, dy qysh e mërzitur, edhe as vetë së ndisha mirë, për mërgimi, o gjalli sjelëshëm. Po inë, a është e vërtet kërina kumë bazen? Po ty sta nike për të heqë mërë. Nuk jam do koma goca që ti dhim se është ti. Që shërë një mërë kështu fejtë. Ti se nuk do avokat mbojtë të sëmë. Po inë, ti s'mun me ti shakom zemë. Shkaj shë me ngush luti mas e t'ka ardhë keqë. Minajt ofer. Nuk kam, se nuk kam nevoj për njeri, a e tut për meja. Okej, ju mendoni që është dushëm, që shumë dje, që është të pekaldzaj. Ti falem dhe i të shumë. Sa për mërgimin, mërgimi o gjallë i mirë, i sinqertë. Edhe për mendimin tem, nuk besoj që për shtatën, sa më ardhë kria për me endi vetë, ta jem 1.60-50 kg, nuk e di shka. Mërgimi është S-klas, ajo A-klas, nuk e besoj që e dyqysh shumë ndryshëm jenë, besoj që mujnë më përshtatë, nuk shofë dishka në të ardhëmë. Dashni nuk qyren ato sane. Qëtër, së pëdi valen shumë e fullë, se besoj që përshtatën këta të njerë. A ki patent? Po. Edhe për C-klas, edhe për A-klas me B-vozit? Jo, e pata, që kjo është S-klas, a si mërcetër majma, ajo A-klas, e pata. Pa marrë pra syysh me të njetin patent i vozit dyjat. Se kisha gjuna jerë këtë. A kuptove? Pa, kuptove. Ja, vetë. Ja, thjesht ka qenë i përgjigje, po kam qenë mërzitur, keq. Hajde na, na në xhurin apo stanin. Valon kom çef Belulin jam me shkum pushim, dikon. Me mua jo. Kafeja ti ka. Kafeja në pushim me shkum. Do më fol dikush për takim? Unë besoj që kria është në lidhje me mërgimin, sa e vetë sa e pranoj që tash si vetë, thanë qofë se ndonë, anë e pyritina që i tha, këtë tha mu më gjonë shtrit për tu, oke. Edhe me një emision tjetër, Ina kur e ka zbulu që ja ke qitë komën të mërgimit, të mërgimi kur thujnë kur kuqet, ose kur ke e shkot diçka mërgimit, të në kuën atë emision ka nejt i kuq kur e ka vetë ajo, edhe s'ka treguve. Po se i ka ardhë keq, adin, që ka gabu e tani ju ka... Edhe po thusht të që i e kon kërveç me mërgimin të orë, a e kon veç me mërgimin të orë ti për Kosovë. Se i ka ardhë keq. Makin. Dhe të me dhe shpjegim me ty, apo? Ta me ndojnë të tre. A, oke, fola një herë, edhe ta është përgjigja, ne more vesh nga gjithë, që kemi qenë vetëm u dhe mërgime. Edhe Stella akon dhe Besmire, se kjo Besmire atë diska avokat është dhe mbrojt këto. Po, i kemarë të shumë mërgjit, ka qitë komën, ka ndihë dhe, shka e të folti. Po, dhe komën edhe dërën dhe të qatë. Olë jam konë prezent atë, po konë Samedi, Stella, Elhamja, na e këna vetë, ku po donim me hinë kërë? Qëta është këta kofë që dojnë me hinë me mundë kërë të amë, Po edhe porzin backstage kur kem që atë mërgimi rame nga përshëndetja mo ato veç ato kove për shofën, ashtë edhe të atirë të kam po e kam vrejt. Jam knajsh, a që kam shiva atë moment? Stella, Agnesa, Kria... Pa më folje për mërgimin, be vlos, jem të folj për ty, në për të jem të folj. Ashtë akimi jo tajktina. Te më thove, më ka advokat, am thove. Po dhe po, ashtë akimi jo tajktina. O, valo, këta diskutojnë e mërzitën, ku ta dy në unë jam knajsh vetëm e mërgimin makin. Lame, Stella, falem derit, jam knaqë për Zotën. Kipse nga keni thi, pro. Jam knaqë. Ne bëm tonë, në jemi njërës mirë, bëm u për atime. Kri, dhe shpak. Kanë tira ju. Pra, falë. Me dojtë, ki djallit. Në falë. Samet, ishbër nuk kënë gjare ti për me folle, djallit se jënë të zhvillu një debat, lutem. Veç lutem, lutem. Qka ke të thonë, se kur për folin tonë për folin dhe ti tash për nale, qka ke të folë? Ti. Harrove. Në me thonë, kër folin do bojmë, lap, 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 kër nalem harrojmë shka, veç hajt lap, lap, lap. Ke të folë për Besmirin edhe për këta, di shka. Harrove. Harroj. Ty, besti, fo. Ani, dhe se ta... Regull. A kryt? Jo, alen së folë, atë të taro më nëva, vë smë isha. Do shta me thonë, të këta dojen shumë djemë të edukum, e dina, ato bëtresht, për Kosovë, e dina, s'koma të edukum. Amo puna që kërë t'lunë, më një fea, më një djole, atë nësa dushje edukum me konë sens, është e punë. E dyta është që mërgimin e konë vrejt, pi fillimit që ko lidhët më shëpë, më të s'pë do me pranu, pi pëlqen foma, s'pë di. Jo, më nuk ka... Jo, për famë, këtu, ty bëllë më shumë kalëzo për famë. Jo, pi pëlqen puna e famë, nuk po do me dollë pi komoditit. Nuk ka për famë. Nuk po do me dollë pi komoditit. Sërsti gatshem, se qyrë do t'ja presin lidhët me këtë. Shvishtojën e s'jëm hëtë. Qëto, unë jëmë të vrejtë. Unë e mu i me qenë total gabim, po do t'dollin pjallët e mija.
A ka dikush tjetër ti tha për fun, apo? Për fun, veç pak, dishta be se kitë kush për thot që i funit? Jo, jo, dishka, si, jo, jo, veç e dishka. Se thuj ma betet e njët, njët atë lukë. Jo, heq, kej tjetër tim, jo, valojt, kej tjetër tim të krija, të mërgjimit që thane, po, nuk kena desht kri me orë, se s'kena desht me u pengu juve dëve. Qëta? Edhe tjetra beqy. E kena ditë të tonë që kanë me kalu këta dhe mirë. Shumë mirë e kanë kalu. Unë i kumlon me kast vetëm, edhe me kast i kumlon për masë e unë për para, veç me këshyrë. Veç me qirë a, jam ka di, unë e shatë të ndodhë dhe jo. Veç për me qirë debata. Jo me qirë debata. Po, apo më trathton intuita, shka jam ka di. Atë kena trathu, valon që bota mërmen aty. Nuk më trathton intuita. Rathani vejti një, se të volun. Edhe okay. Dishka, vish, dishka, se kenëm kitë pushimin e kejt, e kështo qysh se cili tha, i na knoqe, kështo. Qysh be pak pe produksionit, pe juve, nuk ju vje keq, tank të debotet, tank të fjollt këshia. Me thonë, ja kështo, ja kështo që i pëndzerin. Se cili që ta i na knoqe, atje e kejt, të si erdhen a jini të po. Mirë, po se cili. Qënë të folë për pushimin, janë të folë për aportën. Po, po që ja, ja, kejtë të pushimi për të lidhën. Kanë shku atë, kanë shku atë, atë, atë. A e knashti për veti. A e knashti për veti. O, për veti, atë pëse se të vesh të anti, dishtë të më të lidhë. Për më knashti, na knashti të në dhe që e konë që limi, më më lidhë më një këtu ma për ofër. Ato shkaj kanë raportet me të tëndëve nazë. Se, anti, theke, përrev, onë e vesh me doshin, kom nejtë mas shumë të jam me doshin edhe me lullin. Që ke knaq? Amo, më theke anti shumicin e kohës, përrejnë vetë, përrejnë vetë. E, na dullin. Onec, për që akum nejtë vetë, one. Na dullin edhe dy traktorë. A, po për kush të onë, që tash? Na dullin edhe dy traktorë, s'ku ke në konë vishë ta të redjem që i kanë lunë që i ka ta të netë kojnë dollë. Ti apë thuku më nejtë vishë me këta dy. Po. E atë netë kër kanë dollë ta dy në qytesë të kanë marë. Përme a? Ane, ane. Ja, pas s'kum desh të në vetë me shku. Më sëmë dori, vese s'kum desh me folë për këtë tim. Edhe Lulli s'pë do mi pranu. Për ja, unë e pranaj, kër kina shku të ndisë kër kina konë, që ka të dhejë se s'desha me folë, u konë veç mërgimi, Dardoni, edhe Eltoni, edhe na dy pesin a konë. Dhe me thonë se s'deshtu me qilë temën, kjo ka të dhujnë edhe që i kafë që na i na konë veç na pes, edhe këto tre e në konë të avullin veç vetë. Okej, e kuj... S'deshtu me qilë këtë ma petë, se qilim sa bitë. E morën veç, nuk kem rënë si kush me konë kanajt, po kush e kalonë konë në hotel. Ja, më kanë thirë, ta po të kanë thirë, na të vetë, na dy na konë që kena mbështetë sa mitë. Natë kena pytu ata, marëm Sametin me veti se më stanona vetë. Po, ti ke thonë po. Nuk tha jo, e thyrëm Sametin nuk erdhë. Mija, kryve Samet, a ke fumë, se fumë, të bo. A keni dikush dishka tjetër me folë? Jo. Jo? Elame? Së përdi që me thonë. Nuk përdi që ka me thonë. Mund të flasëm për muaj? Mund të flasëm? Për së përdi që me kalë që ma betin, se të njajtë atë ma betin dhe qëtashëm të bo. U knashëm shumë. Ndollën disa situata, kini tim për mërgjimin ta. Ndollën disa situata të vogla që këto i sjaruan pak në takim, jo shumë, nuk i preko shumë, por gjithësësi e të i kaluan atë, nuk ka asë një lidhje, sepse unë kam qena ju që kam nejtë shumë me të dy, nuk ka asë një lidhje mi distyre, është e vërtet, ka gogjën shumë pëlqim, pëlqimi më i madhë është nga Ana Kris, ndërsa mërgimi nuk është shumë, dhe me thënë ka gogja pëlqim, por nuk është shumë i sigurt, nuk do të nëzitoj. Kupton? Dhe ndërko, por ama takimi, mirë ishte. Ama ku ulljet në pranë, aty i pranë, nuk është nëzitem aja. A, për dëmjë nëllë ti? Jo vishë për atë një kalëzaj. Për nuk mund është kërkuj minallë, ato... Mujnë me zhvillu gjinja pëlqimës, mujnë me të pritë ty deti kujnë takimet këta me pritë. Ska në vëmë me pritë kërkës. Paj që i që në herë i në ulljet të në prejnë, ulljet të në prejnë. A e se gjithë kuj ju ka ullë prejnë. Spe kalë të zëndë vërtetë. Edhe ti u ki fështetë në gjëkë smërgimit të takimi më konë që atë e për zëtë. O valon. Unë e prajnë. Ina, s'ka pëlqim për mërgimin. Por na? S'ka pëlqim për mërgimin. S'ka? Kjo anë e di se Ina ka përqëm për një që... Që është ka dulta, që ta ka shprej? O,
nal. Ma ka shprej dashurin që atë ndetin. Po, na i ka shprej krejt, do valo. O, a i din qka, kjo vish bërë që shto se ka në shka në ndërgjime. Ma ka thonë, ma ka shprej dashnin ndetit, ashtë se di për që tërkat. Edhe, kjo mu ma ka shprej dashnin, ku i me kona të nuj. Qa të këm shprej? Po, u kthyer për Prishtinë që atë deklarohen vetëm për Inën, pranoja. Po e kum thonë, e? Ani Kjo nashtës, ndëgjo, kjo nashtës ka thonë me fjallë që i pëlqenë, po më ka këty në shpinë edhe ka për dhe mërgjimi edhe të atyrët. Po ti vetë i ka të Po qaj në po në atë pishinë atë bo hajgare tash. Po ja be aty, a do hajgarës janë që shpo dhuti. E bu që më ka ullë prana dhe, a i hajgarës. E brese ju s'krasë, anë ju në s'ka po. I, qyshe në shpinë, në ka këty se s'kuptova. A, këshore, kjo që atë thatë, në dëbë bëshpa, kjo që atë thatë, ja ka që. Po, së më rjenë me fojë që ta se, dhe në shko vërë. Veshëm ka hypë njerë në shpinë, kështu dhe më ka lëshu, kur që. E që ka dalim që e hypë në shpinë prej komës. Ka shumë dalim, se me këto s'kam kur gjohë. Ja, ka dal, ka dal. Ti u nërvazeshe që e ka qitë kjo komën në komën të mërgimit, e ti që më ke hypë në shpinë, Po na si shohu që na gare ka bokë. Pa, s'kem shka me fol njështë, do shkoj me i blok marketingu, do të themë analizën e takimit të dytë, këthejemi pas pak marketing. Jemi këtu prapë në emision me pjesën e dytë, do të flasim për i takim tjetër, i falenderojmë shumë sponsorët ata të cilët e majnë këtë emision gjallë. Sponsorët ta njën Opal Dent, një klinik kirurgjike dentare në Prishtinë, në rrugën C, në matin E, aty poshtë të rreth i vives është, dy doktorët mrekullueshëm, metodat më të reja, më inovative, metoda zvicrane për implante, në vend se me pritë 6 muaj për 1 muaj implante është gati, bojnë kurora e max të zbukurojnë busjeshen, gjitha llojet e dhëmbëve, bëjnë edhe shërimin e shumë smundjeve të dhëmbëve, gjithçka vetëm në Opal Dent. Vini për jashtit, i keni çmimet shumë më lirë këtu se atje, fitoni ka pak jo, fiton pak doktorri, po mas shumë të fiton goja juj, busqesha juj në Opal Dent. Faleminderit shumë. Sigma General, një kompani e sapo krijuar prej kompanisë Simotër Sigma Tech në Zvicër, gjendet në Frezaj dhe në Shtime, së shpeti do tjetë edhe në gjitha komunat tjera i krynë këto shërbime. Pastrime të borëve, sheshëve, parkingjeve, shtëpive, çdo lloj pastrimi, po edhe pastrime të objekteve, pastrime të tepihave, vinë ju marrin shpe, ju binë apet shpe të pastrun, gjithka bojnë me transport gratis. Kanë fillu për janarit, këta numra telefonit për termine, për çfarë do pyetje, për oferta e shumë të tjera vetëm te Sigma General. Faleminderit Sigma General. Një mobileri e cila ka dhe fabrikën e vetë dhe i bën prodhime të gjitha llojeve të mobiljeve më moderne është Doni Sh. Gjinden me showroomin e tyre në Fush Kosovë te banesat e Apollonisë në rrugën kryesore. Doni Sh, këshyni, klikoni në faqën e tyre, ishini modelet, po thirrni edhe në telefon, shkojnë, vijnë, ju marrin masat, ju bojnë oferta me katalogje edhe ja ndreqin sobën, salonin, e çka do tjetër, zyrat, vesh për qeft juajnë. Doni Sh, faleminderit. Edhe një sponsor lull. Dërguti, Haus Teknik AG. Bravo, Dërguti, Haus Teknik AG. Në Bernë të Zvicrës, të gjithë ju që jeni në Zvicër edhe keni ofër aty, mundi me këqyr ofertat e tyre, shërbimet e tyre, bojnë nxemje, bojnë ujë, dhe më thonë instalimin e nxemjes dhe të ujit, ja u sugjerojnë, ja u projektojnë, ja u punojnë, ja u finalizojnë, deri në fund, gjithçka që ka me ujë sanitari dhe me nxemje. Dërguti, Haus Teknik AG. Lirë, mirë, Shqip, në Zvicër. Zvicër! Sponsor tjetër është... Edhe një, se pasmi. Edhe një, të prej. Sponsor tjetër është Elhamja dhe Eltoni. Shka u bo bërë ku? është një prej rosteve trolla, kure analizojmë një takim pa që njëni prej pjesë marzve këtu.
Nuk e di se kom kontaktu, pse e di që dishka e në përla prap, po Eltoni son të skavardhë. Do t'ja ndalojmë këtë praktik, momentin që në jep leje në Elhamja dhe në thot që s'ka interesim për Eltoni, në nuk e presim mu. A donë me pas në mision, a s'donë me pas? Suspans. Tam tam. Tam tam. Një po e jotja, ne e japim edhe një rast që fse vje me arsytu pëse së ardhë. E kuptojmë që fse së ardhë për shkak se është përla me ty. Po nëse thu jo, se bino. Unë më nuk e lo në mision. Por, nëse ndodhë që po, edhe pra vazhdo një njëtë, jenë tjetër nuk të pësë ty, po të dyve ju përzo për emisionet. Nuk muj me pëjtë her më ardhë dhe her më së më ardhë. Ju japim ko, zhvilloni mardhanje njashtë emisionit, po jo njeve këto, me najlon karrika të thatë, e kandidat të tjerë me mira, të cilë tini të pritë, pra që të një lejmëra honi, bëni një video, gjithmonë jemi në kërkim të djemve dhe të qikave të reja, të cilë dojnë me qenë pjesë e këti misioni, nuk mbyllet kur konkursi, në këtë numër të telefonit, në WhatsApp e dërgoni videon, apo kontaktoni edhe Antigonën për mes Instagramit, edhe ju jep ma shumë detaje gjithë ju që jeni të interesun. Mas harroni, needs my love, mundi me gjithë fatin e jetës. Pa dyshim. Presim përgjigje. E do Eltonin? E do në emision? Po di shka me thonë. A banë ma banë me thonë përgjigje? Kisha thonë jo, po s'pëdu me t'jopë as ty t'ash përgjigje. Mirë, urno. Di shka kalbon qatë tragjike kjo. Qofse donë ti, ki qef me pos në mision, thu po, shumë thjesht. Po më vjen interesant, dyqysh. Ama ka lodhë. E ka lodhë. Momentin e parë që takohen, e ka lodhë. Momentin e parë që takohen, Eltoni me njëherë reagon shumë nervos, i kalon e nervos shumë shpetë, se s'bën mja hu, po shumë djali mirë, po ka një reagim të shpetë, që diqëm, edhe mandi bje pishmanë. Në keni pa dhe gjëgjimeve, shpesht të pilo e misionin, këthejet mas 3 minutave, po nuk do t'ja lejoj mo, për t'kallëzit drejte. Unë mendoj që edhe Eltoni ka mu prej, kur t'a shem mas pari, që sa u mendu kjo dhe me thonë poshti, po du me pas në mision. Eltoni, pare se me u prej, këtë djali mirë, mas i vëdëmi mbrojt, pare se me u prej, let prej këtë, se në takimin të cilin e ka pas që i ka me ta, nuk ka artë u ma analizu. Oke, shumë mira më të thjesht. Kështu që mos u më në marë si tu, vëdheq. Deshta me mbrojt, valon as pak, vetë mos prezenca e ti sonë të këtu, për takimin e vetë që e ka me qiken, është për me u menu. Sko interesim, shijet, asë shohet. Shumë mos respekt, do tëmë, që së orë pësë. Ja, atë pedina, atë pedi shumë... Qaqë, shkojmë një minutë me takimin, këthejemi me njerë. Me njerë, shumë keqë. Sa mu nuk përmë falin njerës, dhe për të unë jam budal që nuk mi besoj e ti mi besoj një herë. Ti pse përrin, se unë nuk përrin? Ti porrin ma shumë, ti porrin 24 orë. Nuk po puna që porrin, na kur kena gjerime rrina bashkë këtë vajza. Unë po du me... E ti? Jo, si... Ue... E pom, përgjithja e Elhamës ka qenë atë emision edhe pse në përla shumë që ta ketë një takim sharu, sa kanë mujtë mu sharu, hish nuk e di. Lull, ti kënë fund të aty, që ka mujtë me kuptu? Po rogë ishë ngonë, ku e di, unë e të hecë, tu kalunë rrugës ku e poshë, ishë kunë Eltoni bërtet, ke Elhamja qashtu me durë, edhe shkova, thash ti që cëj edhen, thash, mëse merë një shumë, falë një qetë, kjo bërtet, ke Eltoni ju këtheke me të keqë, ku me dite ka bo nërvaz Eltonia, ku e di, shka, Elhamja, o mune ke më kone kuptushme me Eltonin, Eltoni ju këtheke me gërsirë. Edhe shka kuptove? Thash, zdesht ta me botë modë, thash që të sënë, thash se regulojsh dhe sënë dhe diskutujna më studia, dhe? Po, apet, Eltoni, i thash, bolu, kryjë dhe erdhëm të njësë. Mirë, thash e pa këtu emisionin, atë takimin? Takimin, qysh e posh? Që e pa, që ka kanë folën takim, që ka kuptove? Kuptove që këtë dy duen shumë, po nuk mujmë jashprej njën i tjetërit, se gjithë mund shkujnë të përlau, ku e di. Kjo
dhe sa ta e përgjigjen që Eltoni du me posë studio, s'du me posë probleme me ta, shkon 6 vot. Eltoni ju kthehet me të ke. Po dhe për folje që shosht. Kurse këto duen shumë, po janë të dytë me nëmloj, shkur të shqip. Kjo se e qelë zamrën, aj se qelë zamrën, je pedu e lhomën, kjo se e pedu e Eltoni, pas nuk e thujnë në publik, ose pa vërsësh ku janë, apë dhe. E thujnë edhe kanë thonë të dua, kanë pasë dhe putje, po nuk janë njerëz të cilët ja pranojnë njëri tjetrit ku ka gabimi. Dojnë gjithmonë me fajsun njëri tjetrin. Antigon, çuçi e pa këtë takim sqarues të Elhamës dhe të Eltonit? Eltoni në momentin që e veti Elham jam dë, ai tha po, edhe u e tha shumë shpejt, e tham unë e kuptoj që Eltoni e dë Elhamën, por mënyra se si e dën Eltoni Elhamën për mua është toksike. Në përgjithësi lidhja aty në më duket toksike. Eldoni një moment thot vajzë, gocat më ka i në thanë ashtu, gocat janë fajtore pse na e në prish. Në momentin tjetër i thot të kam falë shumë gabime, sepse gocat, që ato gabime në fakt ja ka i në thanë gocat. Një moment është ose i besën gocave, ose si besën gocave, ose i ka falë ato gabime, ose si ka falë ato gabime, ose ekzistojnë ato gabime, ose nuk ekzistojnë. Kjo i më hojke që ekzistojnë bile. Tash, unë nuk mund me qenë përderisa ata shifet që duhen, po mënyra që si duhen ata nuk është të shëndosh. Unë nuk du me qenë me bo presion asë Elhamës, po asë Eltonit. Kam qef me pasi si po zhvillohet kjo, jam e shqetësume për Elhamën normalisht, sepse është maj pa mbrojton, është maj pa përvoj. Eltoni kalzohet si një djalë që ka përvoja me vajza. Elhamja ka dyshime shumë lidhur me sjellet e tija, me atë humbjen që zhduket kur shkon në Shqipni, nuk ja çan telefonin, del me qika tjera, çka diun se çka. A i mundohet atë pjesën e vetë me dyshimet e veta, me i arsëtyme, me lidhja telefonike që kja folë me dikanu se çka diun se çka. Ka folja me vlaun e shoqes jo, abdin, ata gjana për mu janë pretekste. Për ditë ma shumë për kuptoj që kjo lidhe nuk ka që ndryshmëri, do të kisha dëshiru me qenë ma e bukur, me qenë se Elhamja është këto, aja le të flasë vetë, unë që ka shaf për raportit tyne përverë se një raport toksik kur gjë tjetër. Dash? Po, bazë dakimi dhe me thonë shijet që ta kanë koqa shumë një gjelizit ma me zvetës, unë kësha thonë që aty ka gjerëzi dhe ka dashuri. Paka shumë këta u vrejtën në takim që më ndonë gjithmonë me sërmunin një tjetërin. Pa marë parasysh, nuk ka pas ashtë të nështë ofendime për një tjetërin shumë. U ponë që edhe Eltoni, tha, e kumë njërtu me familje. Familje, bro. Po. Unë vetëm se kësha pritë, ta pse më se marë përshamë me më ndërmorë në i hapë matë malë, nëse vetëm se dojnë me qenë pra një tjetërit, më së mënajtë ashtu gjithmonë me gjithë pretekset dvogla, se së përshqit që ka dyshkat gjonat mëdhaja mes një tjetërit keqe. Kanë përqim, duhunën me zvete, sigurit dojnë ma shumë, po presin të ashtë, po presin të ashtë të halmonë se qka do të bëhën. Elhame, e kjo taku familjen e Eltonit, një, printe, na kemi qenë aty prezent, kërë i ki taku printe dhe nëna ti të ka do shumë, ka full fjallë të mija për ty, po në të njëtën ko, sa ma shumë që po afroj, ma pak po e respektoni një një tjetërin, që ka po shojmë na. Ti nuk jenë gjendë dhe me a dëshmu kur Eltonit, kur thotë, më kam thonë qikat ke bo kështu, më kam thonë ti tu le e burë se së shashtu, ndërsa dhe Eltoni nuk kanë gjendje kur me të besu për kur gjohë, sepse në momentin që i thojnë qikat, kjo ka bo qështu, a i me një herë merë të gatu ma atë punë. Largot. Me thonë, sa ma shumë që po afroj, dashnin e kini filë, së ju shë si të kohi që ju të duhi. Dhe me thonë, momentin e fundit nuk keni respekt për njëni tjetërin, pikt respektit edhe sa ma shumë që afroj, qash ma pak e ullin respektin për njëni tjetërin. E vërtet. Shtë është valar në zdi kush që ka fol, të ka fol, mos më interesojnë pun të huja të ke fundit. A i tha Stella dhe Krita, po më kalzojnë për ty. Unë s'foli për kërkant keq, e din këtë shumir. Edhe pëse është të qudishme, sepse këne i thotë,
mos rrim ato sepse ato po folin për ty, do të thonë me një farë mënyrë po thotë, ai vet po pranon që këto gjëra s'janë të ndodh, po këto po shtin për ty, ose po pranon që ti bën çka dush, po mos kallzojnë çikat se ti bën çka dush. Çat form tash është. Jo, pak... unë nëse kisha bërë diçka unë kisha pranuar, se di çka kum bë, çka ka kallzu kjo sa ajo, nuk e kum e i thash atij më shpjegoj çka kum bë, se po du me ditë pakta, nëse kum bë e thon po. Nëse jo, kërkush nuk mundet me mështim me zorë me pranu t'i shka që se ku mba. I thashëm, kalëzor që ka folë kërja e Stella, a i tha ti e din shumë mirë, ato e din shumë mirë që ka në folë, që ta shumë s'po kuptoj kur gja. Sa i as a i do më thonë s'po më kalëzor, as këto. S'po di shumë me thonë, vala. Që ta është një ditë me shku mirë, që ta është një ditë me shku mirë, dy jafë me shku veç mu përla nuk shko. Se? Po mirë. Se përsa një matë vogël mërburjo, thot ka thonë kështu ajo, jo ka thonë kështu ajo. Shka së qarovën që ta kem? Që ta kem do më thonë dola mu së qarovës, unë i thash, ose me vazhdu do më thonë ose mi dhënë fund. A i veç vjanë atë i moment, vjanë të kesh, thot, po ke bashdu, ke bashdu, dhe i thash. Nishën herje të u i thonë senë të njajta, po ka përsh përsa në të njajta. Nëse ku mba, dishka mërbur ma thunjë ftyrë. Tu je po e ke ba qëta dhe unë e pranoj e kumba se se kumba. Si qërë ka gjithë veç për tekstit qikan qikat, se me qikat ka kalu mua beti që e kemi si arru njëherë dhe Eli e di shumë mirë, po edhe ne u abitëm që në sa kam baru takimi, erdi direkt dhe në tha, ju kam përmeni qik, tha... Se kësha detyroj pika pika, mështë se kështu tha, në u desh tha, se po mos ju përmeni nuk ishim që mua beti me bo. Edhe ne unë djemë shumë kesh. Unë të doja shumë që Iltoni t'ishte këtu dhe diskutoja me Iltonin për debat, por gjithësësi nuk do të thema si gjithë ku Iltoni nuk është këtu. Sepse se do të apys vetë qatë kam moment, të. Ka gjetur një pretekst. Po edhe ne na erdhi domethënë na lajmëroi, gjasme që dijeni që do bëhet debat, edhe dije o kri tha që po ka ndodhur se kshu më than. Jashtë produksionit më thanë që unë të bëj këtë lloj debati dhe të flas kështu lloj me Elanën. Ja ku e ke edhe Stelën, kështu që unë nuk po bëj debat. Do të thonë ka bëu plan mi thon këto fjalë apo masi ka fol ka dashur me ju. Masi ka folur ka ardhur te ne. Po ka ardhur te ne dhe kështu kështu ka thënë. Ka dashur me shok me ju prap. Kështu kështu ka thënë më tha produksioni që ti them Elhames. Okej, i thash, unë do të diskutojmë këtë muhabet. Ka tha produksioni. Qysh edhe se kuptova. Produksion. Më tha produksioni që edhe herë, edhe herë. Më tha produksioni që ti them këto fjalë, pra ti fus juve, muhabet. Gjithsesi për debat apo ku ta dion. Kështu që më vjen keq që nuk është Eltoni se kisha diskutuar me Sanchez. Ti thonë Sanchez jo, a? Ja ku e ke Stelën, o Stela, tha kështu apo mos u bëmë me kokul. Po pra e po mirë. Rrej Elton mos u bë rranc. Dina shumë sana, kujdes. Elton, se ju të gabu shumë. O të bo skenare, djali o të bo skenare, nuk ka interesim për ty, po më do këtë eqë. Vi që është të shty kohën. Të lujt. Nëse kam rri dhe deshë, të më thonë më shtini produksioni. Dhe ndërko, si mund t'i thoi kësaj që mos rri kur ndërko, a i vetë rrinë mene. Gjoja, kësaj t'i thote mos rri se flasin keqë dhe a i për vete letë rri. Dhe kjo shumë mirë ja bëri që i tha, pëse ti jetu netë dhe ndërko mu për më thë mos rri. Këtoj gjës për e kuptoj të Eltoni, edhe nuk e di kur dhe e kuptoj. Sepse, nga momentin, moment ndryshon totalisht si person. Nuk e di që të ndodhë. Agnes qesën vëtim, Agnes. Më njerë, direkt, asë nuk diskutuat. Agnes qesën vëtim. Këtë natën jetë të folë me dorën gojë dhe tu na hupë koncentrimin. Na folë zërës të ja parashu atë. Nuk po më keshët. Asë mu hecë mu më keshët. Mirë, gota, më banë ju banë një pytje. Për këtë muhabetin, që Eltoni ka marrë informata, a i ka marrë prej juve? Unë e kam thëtë dhe vazhdu të them që nga mua s'ka marrë s'një loj informate. As një loj. As një loj informate s'ka marrë nga unë. Stella? Jo. Po pse atëherë në kur kem... A i ka kalëzuar syen, më falë, a i ka kalëzuar syen foto, apo ku ta di unë, dhe ndërko foto Gjona dje që nuk i ka marrë informatat nga ne, e para, se ne nuk ja lim telefonin njona tjetërës. Po i shprej që gëllat nuk i njës me keq Elhames, këpto ne të dhja imi super të këqia dhe ne po marrë Elhamen qa. A i ka dalë edhe dikut duke thënë që mos dil ti me gocat, jo po ti më thu mu jam smur dhe pasaj del me gocat, qëfar për i bëjmë në gocat Elhames? Më falë, vetëm pak, se tash masëm delni prej teme në temë. Na kem të folë që dikush i ka kalëzu Eltoni, se Eltoni edhe pse është në dorës, i din të gjitha gjanat që ka ndodhë këto. Na, kur kem banis të ju usqarum të tret, ju e pranut që ju i keni dhanë informata Eltonit. Tashi, a jeni tash të folë? Për një fra dhe
moment ne kemi pranuar, po për gjitha gjërat, çfarë na ka pasur. Jo, mos u lut fare se ne edhe e kemi zbukuruar muhabetin, po. Se nëse do jetë pjesa të flasim tamam, këta të dy ndahen që sot. Ose do ishin ndarë më përpara. Që do jetë pjesa për të flasim për formata, edhe nga ana Eltonit dhe nga ana Ilhames. Pse? Ndahen më burr. Po ta jap me firmë, po ndahen. Kaq. Pse? Që unë nuk kam kazuar asnjë lloj informate. Da kupto. Dhe nuk është puna që jemi ne që japim informata. Mirë, tash vetëm pak më së mdeni për temën tem. Na ditë kur diskutum të gjithë së bashku... Të thamë, për punën e cigares, po. Por ama, për qa informata është, Eltoni në ka përfshin në të gjitha situatat e mundshme. Vetëm pak, se mu atë qka ju ka përfshin Eltoni nuk po më interesan, mu po më interesan pjesa ku preket produksionin. Vetëm këtë moment. Ju, në takimin që e bom për bashkët, ju e pranut që ju i keni dhënë disa informata Eltonit. Mu do përpisë në cigares, që të tash, vetëm pak. Mirë, pjesa e cigares, o cila do pjesë nuk është për publik, i keni dhënë. Tash, me qëfar logike, Eltoni thot që na, si produksion, e kena detyru me thonë që duhet kështu me thonë takim kur kjo ka qenë një e vërtetë. Ja, pra ku e ke? Nuk ka qenë një, qka di unë, shpifje, që produksioni pas ka bo presion, që aj me ju qitë fajin juve. Po ju e keni pranu fajin, para se kena shkuta i takim. Unë se pranoj. Tash nuk e pranon. Nuk, jo, nuk e pranoj, dhe ato ditë nuk e kam pranuar dhe kam thënë. E vetëm ajo që ka qenë, e ka vetëm e kam zbukuruar dhe i kam thënë, është për jashta, po mirë cigare, kaq. Asi gjë tjetër, më shumë dhe aty ishte dhe Eltoni. Se, na kishte marrë të trejave në telefon dhe thjesht, ti thonë... Kaq ka qenë, e vetëm ajo që unë kam thënë. Shumë ka qenë pjesa që është bërë ai veprim. Po, Eltoni na ka përfshirë ne në çdo temë të mundshme, në çdo muhabet të mundshëm. Edhe prandaj dhe ne po na vjen keq. Jo, mos vjen keq. Ka qenë vetëm një situatë që se si ndolli, ja dhe Eli e din që na ka marrë të trejave në telefon, ka qenë thjesht një situatë dhe Eltoni na ka përfshirë në të gjitha situatat e mundshme. Pastaj në qofse Eli do ishte prekur kaq shumë, të vinte edhe të ma thoshte, krik, ti kështu ke thënë për mua, apo Sela kështu ka thënë për ty? Që s'do ishte prekur kaq shumë normalisht. Do me thënë fjalët janë thënë, po pastaj s'ka ditë as me ç'a me u arsyetu se ç'a mund të thënë, apo jo? Nuk kry. A e kuptum. Kush do me fol për takimin? Po, Samet? Une deshta me fol pak për takimin e këtyne dëve, dyqysh çka e kum prit, nuk dol kur gjon se as sharem, as takem pëlqimi as kur gjon, dyqysh la umja kur nuk e kum pa aq nervoz, po këta kshesh me neon s'ka faj se ai pi bat dhe lojna dhe sene, kse kjo ka mejt, s'po di, këta dyqysh duhen në mëzveti, po së ne gjojnë gjuhën e përbashk, kse më desh duhen këta. Edhe Eltoni që pëthojnë këto, për me kështu Eltoni në backstage të ke, unë i kam shoqet ngushta, dvjet, shoqet dvjetra, vetërën me to, që shmi thonë, me thonë... Ashtu e dinim, po, jo që ta kështu... E la më shmi thonë, më sërën me to, së di, së në pekuptej që tonë. Po, Eltoni që pëlqejnë do vane që shkojnë këto, s'ka qef me pa Ilhamën aty. Ku shkojnë me? Cili vanë për shemë? Pa e men, cili vanë për shemë? Prom, ku kanë... Prom, ku kanë qenë bajzat, Elamen Eltoni e ka që në shpi, vetë ka vazhdu u këthy në qatë vend. Po nuk i pëlqen kjo me shku veç vetë me. E aj vetë po. Ta shu në që shëkom po. E aj vetë po. Që shini të full. E aj vetë po, apo. Nuk është i sigurt me lëmë veç me këto dyja. Pilis ka bërë skemat e lokali, ka ndojt vetë e lokali, Elhamja ka ikë me taksi. Ne kemi ikë me taksi. Po. Që që hajtë, mos flasim për kafiqet. Keni bërë këto. Djem, kush do me fol, Besmir, do është me fol? Po, takimi këtë me dëve është qemblë maj mirë, por dy persona që folin shqepe faktikisht s'kuptuan. Edhe jo që se janë kuptu vesh 2-3 dit, po se janë të kuptu pi filimit. Qëtashtë jo që u ti mungu Elhamës dishka, po... O ne njerë këmë thonë edhe thamë prapë, Eltoni është qo meni mirë, dhe ku ai kofë që donë me gjithë një vjekë, zë do të thotë një gabim atë ishka e gjonë. O mu së më hinë kryet pëse s'ka qef me pa Ilhamën me një lokal, ku vazhdo në e dhe qënë do të thotë këtë femnën e vetë në shpja, më vetë ka qef me nejtë atë. Kjo për mu së është logikshme, kjo është për mu një punë shumë arogantë. Eltoni me konceptimin e vetë. A vazhdojnë me besu që Eltoni e bën vesh për show edhe është fake, se ti e ki thonë? E dhe mëse, unë e besoj që o të bo show, se unë e qysh këmë thonë, kofë që më pëlqen një femën, unë e nëzirë për emisionit edhe vazhdoj jashtë, se në është që edhe më pengantë në emisionit, kofë që e shë të më agutë atë femën në emision të më shohë,
Tani kam qef me dal, me vazhdu jasht. A maj ekse o të bo këtë pun, se ka qef me bo show. Okay. Se sa e donë, sa nuk e donë. Besoj se Eltoni është me mendimin bëj si them unë dhe mos bëj si bëj unë. Kjo është e gjitha. Po, valjam pa ta me folë për Besmirin, sa tha nëse më pëlqen do një vajzë tu, e marra që të shpia. Që merë kështu, që kështu e i për në shpinë, da... Jo, jo të shpia, thashe, elshoj e misionit. Në nxjerë e misionit, ta dhe vazhdoj është emisionit, sepse mu në të mungus me tjertë, në akuptu më plëcesht. Sa për takimi mes Elhamës edhe Eltonit, si Elhami edhe Eltonit, të ditë dokon shumë vajzë e mirë, edhe djali mirë. Amos që s'po kuptohet tu, këta me zveti kanë shumë dashni edhe shumë gjelozi. Ndo shta mund me pas edhe të bome, se i ka pëlqy do me thonë edhe Elhami edhe familjes të Eltonit, por ma shumë valon s'pëdi, shala bom bashk, e dalin si qiftë. A ka nëjë metodë mjë shkry krypë e sheqerë, mjë hekë të bomet? Ja, si të të bomet, o krypë puna, bo. A i malia. Ja. Nuk e di, vëllëm. A besën të bome? Pa, besoj. Besën? E vërtet. Dikush tjetër? A dhëjëm? Po, valën e poshtë takimin dyqysh, po mdo kënë këta dys... A dhëjëm, kam problemet në inë studio, me zoma okay. Të madhë. E kom po takimin valën, këta dy po mdo kënë sikur me lu pikpëng me mure, ja bëdin? Kjo gjuja ti na... Ti ma të forët e tua, hajde, fol për ta për takimin, fol për bu. Ka të drejtë dhe o ka shpjegon një aligui shumë të mirë, një... Pim pëm, shumë mirë të lujnë, të lujtë. Po, valen, a i pjaqju më kësojna kër pështë, më pështë që vejtë në gështë, ta në kjo, kër për gjonë ato në gështë pjaqju më, edhe më pëllun që të faluje, ta është spedi zbesej që ju zgotë kjo shumë, nuk zgotë kjo shumë, abiden, a mo ma të arsysh me këmpo pje e të sot me pasort këtë, e ma zë së prezentaj, së më po fulli më shumë. Vardh? Takimi në pash, Valon, nuk pash që ke së qarus dishka. Unë veç mu i me thonë që i kjo lidhja këtu në vese duun shumë e këpër që majo nuk diskutohet, veç është ka i vjen fundi. Pse, në qëfar aspekti? Qështu e shofë se nën sto probleme, tukaj, debatet, gjdo të kemë, s'kuptohon, e mendoj që i ka është drejt fundit është. Kështu e shofë unë, nështu jam gabim, po kështu e shofë unë s'pëdikë. Êshtë e dhuna që dojnë që pa thonë sindromi Stokholmit, po është në dy anshme në këta asë pëndokat. Se po thëmë, sa ma shumë që po duhen, ma pak pi respektojnë edhe po dhënojnë një tjetërën. Po, teks. Ki di shka tjetër, jo? Jo, Velon, me qëka është pata me thëmë? Mërgjim. Mërgjim. Velon, nune, s'po di tash, ma zi edhe që sa Eltoni, se cek në këto, so prezent, se kisha pas qef edhe me atë më kënë këtu, bile me atë unë sy, qysh tek, puna Elhamës, ma mirë s'po folje për Eltoni, heq kur tjetë këtu në herë, ja tham. Jo, ki me folë për Eltoni, se aj një fargëzimit fmi, se pat që tha, unë vish për Nisan, jam i sigur që ti mos ki pëlqim për mërgimin. Dhe me thonë, veqat pasigurie ka hek, edhe pasigurit tjera që i ka, në shtantarët me ndëmë thonë, mundet me dalë këtë si për ty që ka qenë gabimisht, mundet me dalë gabimisht dhe pra kuzat tjera që ja bënë. Pa Eltoni shte e tha këtë, po se di ku ka mujtë me vërtetu, që s'ka përqim e launja për mu ala. Mirë po, edhe Eltoni sosh që, sosh në njeri për qembol, edhe i këshirë me ly parësie, veç me zgatë këtë sa ma shumë, edhe që e qikatë, ja vetë ke Elhamja shka, që ishë kalëzës, si kalëzëjke, veç arsije ka gjithë, po sës që edhe Elhamja, s'po thamë që edhe Elhamja është e pafajshme, edhe Elhamja ka o diqka, me një mjemë, apë dhe në, saj Eltoni nuk është që kishë gjithë edhe, që me thonën, s'kishë dhe që mu të rejkë pa arsije, ka o diqka Elhamja, së që, s'lumë bështë. Ajde, kështë pas të shkatë, mi thotë në sy, mëre. Gjithë ma nëmë pitha mas shra që a ma betit. Ajde, vështë dhe ke komarëse, komarëse, së dhe ke kurqa. Po nështë edhe zdonë me t'ullë poshtë, me një me jemë tash. Po jo, mërë bëne se ka di shkallet t'olle. Ma poshtë që ka ullë, kur ka thoni, kom po dhe të fotografi të putë, nuk kam, unë se di shka shkallet ma poshtë. Po si nëzore e shka ka mo me smiqit poshtë, kur e ka provu edhe që ato. Edhe mas që asoj prap ka najt me ta dhe prap e dojnë edhe prap vazhdojnë. Që do të thot nuk ka të baj hiq me faktet e ma tu, po ka të baj
Se ai djali don me e maltretu këtë qik. Don. Don me e maltretu këtë qik. E don, po edhe don me e maltretu. Unë nuk besoj në dashurinë e këtyre të dyve. Pse s'beson? Nuk besoj fare. Besoj se ka një pëlqim ose ku ta dyun, po në dashurinë nuk ka. Nga të dyja palët. Oj, Lami, e do Eltonin ti? A e do Eltonin? E imaginon të rjetën tate më atë? Së vërtetën. Së ku më ndu, pra ta thashë. Okej, okay, ai do Eltonin. Po bën e pyetje. Ai don. Mos më mendu kët. Po s'e mendu mor mërgim ka dal. Ai don Eltonin. E do si person. Jo, e do si person, e do. Me shpirt. Me shpirt apo ku ta diun? Jo e do si person, si person është këtu gjithë. Nuk ka pyetje ti për zënë. Po nuk është diçka e madhe, por jam se sa çe kena kalu çat shumë kohë bash. Se unë ta kam bërë pyetjen në shtëpi dhe e di shumë mirë, prandaj po të pyes. Mirë, 2 sekonda, pëlqim për mërgimin a ke? Po. Të vërtetën. Po. Okay. Unë e dija pra se po. Nuk e don, nuk je dashur. Nuk duhen mor burr, nuk zëmër burr që jam dashur, s'kum thon që jam dashur. Ore nuk e nuk duhen asnjëra pa, nuk duhen. S'kum thon që jam dashur. Rin dua tri bash. Të dua me shka, fjala të dua. Të dua i ke thon. O vala, unë kum thon e du si person e respektoj si person. Po vjen një moment që nuk kum thon që jam dashur ta e person, apo më kuptosh? Po veçaj ka thon të dua lame, ti ke thon edhe unë të dua. Po. Unë se di që shmu me shpiton dikuj të dua pa dashu. Edhe kam pranu që janë ku në lidhje bashkë. Me në person që në lidhje edhe donë së smukë. Po pra, 2 sekonda, Eltoni kishe shuar dushimet e ty që Elamja nuk të kishte qef ty. Elamja sa pranoj me gojnë e vetë që ty të ka qef. Elena, me më full një qëka? Orna. Unë e di që kërë dënë i person e kërë kalën të i dyjtja ato të porin së dënë. Këtë ras për bjanë që kjo ko pëlqeme vish për mërgimin për momentin. Ja, unë e mënoj që jeni të i kompliku sa në qëmë. Qyshin atë i kompliku? Qyshin, haj. Kjo për thotë për Eltonin, s'kam, nuk e du si më shpirtnesht, e du si person. Tani për thotë, aja, për pëlqen mërgimin, mërgimin për thotë po, e për pëlqen mërgimin. Qyshin atë e asin ato shpik, kërgjo? Po, pëlqemi është të lurë në tryshe, me dashti ka në tryshe mërbu. Unë e që shpemirli. Unë e du valonin, kështo, si person, nëse du shpirtnesht. Qysh, ti përkrioni një... Po, Elhame? Po, s'po kuptoj unë, ta është edhe unë përkëm. Po, ne ta marrim përgjigjin Antigonës, sa komplikum na? Unë e mendoj që jeni të e kompliku shumë. Mas pari, inë. Familja Eltonit nuk ka ardhë enkas për me taku Elhamen. Jo. Po, kajnë ardhë me në taku neve. Po. Në ndërkohë, kajnë prit, kajnë shprejkë të shirën, mi pa edhe Elhamen. Elhamja me prind e Eltonit nuk ka nëjtë asë një moment. Qëtë sa kene nëjtë ton kandidat, ton kene nëjtë ka pak, edhe kjo është një e vërtet e madhe, nuk i ka në kushtu vëmendjet vërçan të Lhemes, pos që i ka në tanë që ishë gotë se mirë, edhe ka në kritiku Eltonin për sjellet e ti andaj saj. Shumë e vërtet. Kjo është, a është e vërtet? E vërtet, se nga ka folë edhe mu e doshë. Mos t'i përzim senet. Tash, Lhemja ka zhvillu dashurin ndaj Eltonit, mirë po, që ajo dashuri për ditë po vjen të ju zhgënjy. Zhgënjim. Në këtë moment, ajo nuk është e sigurt asë që e donë, asë që nuk e donë. Kështu sa e shafon. Po ti që po thua me vetë, Eltoni thotë, kjo më donë, po ju s'pilini me më dashtë. Po, që shto në Elhemja, sa i përket mërgimit tash, i ka stopu energjit që ja ka dërgu mërgimit, hatri i Eltonit, sepse ka dash mi adhan hapsinën e duhun Eltonit që mu zhvillu një lidhje. Edhe ja ka dhan sigurin që nuk është të gjujt nës një moment mërgimin. Po ajo s'do të thot që ka arsye mas mi pëlqyt asher mërgimi, se mërgimi nuk e ka bo as një gjest vetëm që Elhemja mi amarin ati. Kemi atje krin, e cila gjelozon, në këtë rast, edhe thot, apo të pëlqen akoma, të është ma me rëndësi për krin, a i pëlqen Elhemja, Elhemes hala mërgimi, se sa vetë raporti Elton edhe Elheme. Normal, se tash. Vetëm pak, të shumë në po flasë që ka po mendoj unë, ku i si pëlqen, ose ka diçka kundër, vlete dhe manton, nuk ka problem. Unë ashtu e pash. Nuk jam, as prej lamë okay, po unë ashtu e pash. Ne kam shumë shoqe dhe a thash, edhe unë e di, a kupton. Unë ashtu e pash. Ti e din, unë e njof, po ti e din, po edhe unë e njof, edhe unë e di. Edhe unë e shoh që Elhemja është në me dyshe të mëdha. Është në është në kanar. Emocione ka, se mos me pas emocione për Elhemën nuk është asnjë problem me thon, unë e kam dashur Eltonin, po në mas këtyre sjellën nuk e du më. Nuk është ajo problem.
mi thonë Elhemja. Po Elhemja halashtu i dhanë hapsin edhe kohë, edhe rast për mu përmirësu e toni. Ka komplikum na. E komplikut se po thoni tash mërgimi, kjo ka pëlqim mërgimin. Po mirë, aty djali tha një pasigujt e ti jënë sepse Elhemja ka pëlqime për djemë tjerë. Po. I vetëmi sam me cilin kapët gjithmonë Eltoni është thot, ti ki fol me ato, ti fol me këto, ti ki pëlqim për mërgimin. Pik, tha vesh një pasigujt ma ki hek mërgimin. E zbulej kria duke avo pytjen që kjo ka hala pëlqim për mërgimin, çka komplikum na? Unë e mënaj që Eltonit i vynë pretekst për gjithësësi me dal Elhemja jo stabile që aj me mujt me dal faqebardh. Unë e kështu e shof. Edhe nuk e besoj të tërsen. Na, çka komplikum? Unë nuk shamon parasysh në bazë gjendjes që e ka sot Elhemja, fjallë që a i fletë kja, po kuptojnë se këta veç se përshqit që e kanë pas një problem, ma harët edhe tash përshqit që kanë probleme tjera, nuk e kësha marrë shumë për bazë fjallë që i thotë. Se nuk e di, për dire sa e poshë një gjërezi që e kanë këta me zvetës, tash këthejt e thotë kam pëlqim, po s'kam pëlqim, nuk e di qëfar sigurie për e për Eltoni dhe për me vazhdu ma tutje. Mi u kalzu drejten pasigui sot do kam jep edhe mu Elhemja. Edhe mu. Dere sot thot kom pëlqim për mërgimin mas gjitha tënve. Edhe dere sot unë ku i thasha do me majt Eltoni në jo, tha lem të menu, na do me thonë se prejve fil. Osh në lajthitje, nuk do unë mi amarë për të madhe sepse... Jo, nuk për du me e gut. Osh në lajthitje. Po leta dim që qatë pasigui ko ka të ja jop kjo ati. Normalisht që aje pa sigurin kur non-stop është në presion. Normalisht që aje pa sigurin. Ba një blogë dhe është me si falja një mujë dhe kuj. Po Valar, shte shumë për shumë dhe më të falj me ta dhe Amira, po kuptar. Po. Aj, momenti që del për këtu. Kur je mirë, së da? Jo bre, për di e u falë ma betja, kem di e mirë kryta ma. Po. Kem të në qëtu bashkë, momenti që ka dalë aty ka i lajfë dhe më ka shajtë. Qëta shumë në ta në duha ta... Bashkë me bardhën, edhe bardhën bilja ka majtë krajnë. Po, dhe bardhën ja ka majtë krajnë, edhe adhurimi ka shajtë të dy të tre. Se kum po, adhurimin vishë bardhën ja ka majtë krajnë. Qëta shumë në thonë pra falaj e duha ta... A një hek dorë, motër? Hek dorë, pas banja për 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 Nuk ka siguri se në fillim kërë e vetë jo, a dëni në emision a ju, nuk e në gjendje me kalëzut. Ta shkupë pak si gatë, ka shkupë... O shkupë pak si gatë, po që ta... Ka shkupë pak si gatë, po do të me ditë, se kria shumë mirë e boni pytjen, shumë e venë e boni pytjen, që me kalëzua a dëna ju, se a me mojtë na djemë tjeri mëtë në ta a ju. A ja blok e lume. Simi të kompliku, thjesht simi të tonë. Qëka ju doke bre pa mundën nëse ti e ke një lidhje e cila nuk është të funksionu? Nëse ti e ke një lidhje që nuk është të funksionu, edhe tash e ke pas një simpati për para, e ke ndërprejat simpati, shka ku i qasaj lidhje. Mi apë shans lidhjes. Qka ka? Mi apë shans lidhjes. E ta qka për gjuën i tash Elhemën që... Kush është të e gjujtë? Që ka vazhdojnë pëlqimi për mërgimin. Kush është të e gjujtë? Vishin atë u kalzu që shumë thjesht që Eltoni e ka qatë pasigui, sepse kjo përja e pasigui. Unë e pëmënoj që është edhe kjo shtepër e re edhe pëlqimin që e shprehi momentalisht për mërgimin, unë e shof si një revansh që pja bën Eltonit, të dashmi bo... E cila revansh, papjekuri, shka durshtë... E ka më për para, e ka të përqirë. Revansh, papjekuri, mosh, shka durshtë, përkthehet e në pasiguri. Vishtojmi të thonë. Pasigurin të cilën e ka këtë kohë në Eltoni. Nuk muim na mi thonë, o ka shpif Eltoni, nështë ashtë të shpif edhe unë, për së bëzaj që arë të boshohu, për nuk muim me akuzu veç ato për pasiguri, kur kjo vetë së për e pasigurin. Ose ko kënë të bo dytë show. Ose të bo show, me shpar. Ose të bo show, ose të lujtë, ose të rajtë, ose të më ndretu qikën, ose të jabo lujën e misionit që mësme dollë, do me thonë qift për misionit, hajtë të bajsot që t'jo qështë doshë. Shumë e thjeshtë. Kjo ka pëllqim për mërgimin, qysh? Dhe shpar. E kjo që ka pjeta t'ida? Po kjo është viktim këtë moment, se kjo është ka protektunin. Kër i kimi thonë për kënd ki pëlqima për Eltona për mërgimin, ka thonë kënd pëlqim për mërgimin. Po, a vetëm edhe mërgimin. Për shkak se mërgimin nuk i ka jopë shansë, kjo e ka jopë shansën Eltonit edhe kanë zhvillu shansën të dytë. Ti themi gjera që shqepë edhe troqë, kjo pëlqimin e ka pasë edhe e ka thonë.
Nuk o ka thot për i natë ati. Ja ka prute, unë a qikët. E tashka, a e pëlqim së një hu. Po pse s'ka mujt, a i tha ju mbinë, pse s'ka mujt, kam i bindë, na nuk kina shka me i bo. Blok. Po i vjen i natë. E pse mos me pos kje pëlqim për mërgimin, a e që ka bo mërgimi keq? Jo me du të me pos, qili ish gabimi që e ka bo mërgimi ndaj e lemës që kemi nalë pëlqimin? Qka? Cili është? Së është mërënsi ish, nuk kemi të folë për mërgimin, jemi të folë qika që ka pëlqime. Valjan, përsa i përkat kjo në vdë vep, e di që sa herë që jem për lak të do, ku në faj gjithë prej Eltonit, a më për pra nuk ku në faj prej Eltonit, se ina kona me qika në kafe, edhe Elhamin edhe Eltonin në konë nullin ofra, pëdina dhe Elhamin e ka marrë dikush në telefon në stop. Po? Edhe Eltonin më duke ti ka thonë qële, as diqka kjo veç e kalon një mesaj ati e më zonë, që është në kalëzë e nive Eltonin. Edhe Eltonin përsa to u bo nërvës. Jo, Eltoni tha se qeli Elhami, a i tha veç e më zonë. Jashta, ma se doli Eltoni, shkova i thasha për këtë shprat, edhe kur erdha aty, ti shëkon të fol keq për mu. Tani, kur të fulun keq për ty? Kur thashu në qo bo, thasht të i thash Kris kretë ma dojnë të keqa, ti tha jo, jo, kaj të fol ma dojnë të keqen? Kris, a thash zemër? E, unë e fula për Elhamën keqa? Ti ma beti se ku shë ka marrë në telefonë. Po, unë e fula keq për Elhamën? Jo, ti nuk të i gjithë keqe. Në lëve, tlak, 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 këtë se anët një kafe pini, 3 kilo sheqeri dërni. Do me fol dikush për takimin? Ti sa me të kemi të thonë veç po këtë mikrofonë dërë, shka kime shpika vlovë? Jo për burë, për takimin ka djemë që s'kanë folesh. Qika, sa po ta përfundojmë edhe ka djemët, përgatiti në përzgjedhët për takim. Ina je... E pora. Jo, ka përzgjedhë një takim. Unë jam të e pritë. Po, duesh me pritë, sepse nuk është pëse ka mungu vetë, po duesh me pritë përshka Covidit e respektojmë, ja japim shansin gjithësësi. Unë për takimin kësha me full veç pak, unë e shë që Eltonin e dënë shumë Elhamën, po edhe Elhamin e dënë Eltonin, pa i ko qef me mojë që i sojnë si në nëmbrell, se ja përmeni dhe telefonin, kusht ka thirë ku e ka gjithë numrin, në që se i interesu me sëtë për një qikë, nuk është thirë me gjithë ku është është, në përkupten. Qysh mu më është me gjithë, se s'për mojë një onës me gjithë? Po vjen besionë që shtu për Agnesën, edhe ajo orë që shtu, një Po jo, në numërin se kom gjithë. A, dhe me thoni, a ki gjithë emisionin ku ashtë? Po, emisionin. Se ki pas zërë, se dalim në televizion. Po dhe, po, a i nafësi se ko që ashtë të zërë. Ok. Dhe me nëjë, që ashtë është, me nëmi jemi. Që të rësës, po di shka me thonë. Që kaqë? Valen. Urna. Se me shku të qikë, atë zëjëdhjet, do shta me kaldu që e kom kriju. Nuk pëtë ni. Valen, e kom kriju një lidhje jashtë, e cilën e kom kriju përmes Ismailovit. Lidhja, po mënoj që ka me shku dhejmë fejesë e martesë e këtë gjallë në dorë zotim. Muj me thonë që jëmë ka du me zemër dhe se shumë o të arcëshme me nejtë këtu. Për hirtë sinceritetit. Për hirtë sinceritetit? Po. Ki gjithë dikon jashtë? Po, e kom gjithë jashtë. Ka pon televizion? Po, më ka po për mes Ismailovit dhe me thonë jashtë. Kena kontaktu me familje. Co, ja jemë... Dhe se së të kanë zgjedhë shikat, ka zgjedhë një qik tjetar. Opa. Edhe në do shta mi ju falenderu juve si produksion maspore, ju rëj sukses e kejtë konkurentav, kur të bëj dorsme një tërë kejtë kismet. Jo, jo, kur të bëj dorsme se di, muin më konë kejtë gjenera tjetër e njerëzve. Besaj tjetë që i larkë. Po, një sezon tjetër ndërshta, nuk e di kur të bëni, po, spaku, kur të bëjnë fejesën, që se pranën vajza mardhë, është mirë. Që se pranën vive. Që se pranën, vje me unazë dhe thu, I said yes. Edhe ju kësha preferu këtë njerëzë me konkuru kështë dhe me gjithë, që unë e gjitha, mundet edhe dikush tjetër me gjithë. Edhe së s'ka zgjithë kërkush. Po, së ka zgjithë asë një femën, po e gjitha femënën, kur do zutit, dhe zutit, edhe qkaq. Për mu është dash një jetës mu i me thonë, për ndryshe si shohër dherën këtë pikë. Falem dherët pi uve shumë. Se këna e dhejt ashtë në mision që fësot ashtë një jetës, apo si ku një sigurët? Po njëre ko pa siguri, po dhejsa e kuptën mirën, e këmë kuptu tamën, të më thonë me roj që është qaj e që dhëtë për mund. Bravo, adhoj. Falem dherët. A vë do më përshëndet, a vë do më i pëjtë zxedhët e qika? A pi pra zxedhët, Valen. Jo rej përshëndetjet, Valen, se më pa ndodhë njerë një shok e pa ta përshëndetjet dhe se pa ta po mokë, shte që bërri dhe në fënd. E falem dherët juve, sukses e kejtëve. Okej. Qika, ki? Mërgimin. Mërgim? Po. Stel? Këtë javë nuk duha ta kem. Nuk duha këtë javë ta kem. Nuk duha ta kem? Jo.
Pa do me thirrë Eltonin në mision mua ju. S'na përgjigja lo. Pesë radhë Eltonin pra. Eltonin? Dhe me thone, don edhe në mision edhe don takim. Elton, pranon? Pesë gjithi këtë djallin e ri, dhe këqyria është si këta jo. Bardha, pranon? Je më bardhë, takim e herë në parë ku ke ardhë, si këtë djallin e ri, ka pasti Ragnesa në takim e pa të refuzu, që? E ku më refuzu, arsin e di, valon së putum ju këthia peta sa në kohës, a më Ragnesa, cikur ke ishtë dhe tjerë me ardhën, kja pet djallin e ri, Gjallin e ri, edhe të gjemë drimo të bojnë pleç për të. Po të vjani në atë qipa? Më që me përqofë në Agnesën, mas bëdhët këtë gjallin e ri, këtë gjallin e ri. Me s'pe... Jo, ti si të kje, ti me këto gjestet e tuat, ti si kur që kiti shka personale me mu, po si të kje me mu bojmë debat në qysh dush. Jo, më bëdhët... Jo, jo, më kjetë... A më qëfar... Dere s'gjeth kje mu, ti ku ki personale me mu, jo? Jo, ti me mu ki vëshavi bja kje, po që për përqafe, po që përqafe, që përqafe, që më ta e blenë, që përqafe. Unë e gjithë kushi për atë. Nuk e morëm përgjigje në alo, më s'po do më refuzu takimin. Jo, më s'farë ta më punë. E i sigur? Po, mëre. Ka dalë që Agnesën duhet më refuzu e në parë. Ja, nëse refuzaj, vëlla. Jemi më shumë qashtu. Ka mund atash me vetë Agnesën duhet më përqofë, po du. Më përqofë? Gogja Kazanov për në delë të film fillem. Ja, bo, në Kazanov jo, veç për du. Oke, mas i përdo më qumë më përqofë, urna. Kaq ke personte natën.